Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur dhe ditën e sotme në Breaking do të shkojmë drejt për së drejti me konferencën në SPAK. Bëra hyrjen, pra ju kemi ftuar në këtë komunikim me shtypin, me për të thënë, për të vënë në dije, lidhur me aksionin ose veprimin që nga anë e prokurisë së posaçme dhe prokurisë së Pordenones Itali, ditën e djeshme u kryen pra në sajt të punës për bashkët, u bëjë mundër nxjerrja e 14 masave të tjera sigurisë, të një grupi, 4 masa sigurimi që kanë të bëjnë me arrestin në shtëpi dhe arrestin në shtëpi, të shtetasve shqiptarë të cilët janë antarë dhe antarë me rolet të përcaktuara mirë, në kuadër të një grupi të skuadër të përbashkët, më fal, të një grupi të strukturuar kriminal, që merre me mashtrimin e shitjeve online. Trufa online. Çfarë është e veçantë? Ky operacion që ne e kemi quajtur Dream Earnings është vijim një operacioni të mëparshëm që është kryer në datën 25 tetor nga ana po e prokurisë së posaçme dhe së bashku me prokurinë e Pordenones, ku më përpara janë nxjerrë 3 masa sigurimi dhe në vijim të këtij operacioni sot vijojmë me nxjerrjen e 14 masave të tjera sigurisë. Masat e siguruara ditë të djeshme nga Drejtoria Vendore e Policisë Tiranë, nga hetuesit e Byrosë Kombëtare, janë kryer në prezencë të hetuesve të skuadrës lëvizëse Pordenone, të qendrës operacionale për sigurinë kibernetike, policia postare dhe komunikacionit në Friuli Venecia Giulia, në bashkëpunim me shërbimin e bashkëpunimit ndërkombëtar policor, zyra ekspertit për sigurinë në Shqipëri. Pra, siç e thash, janë rezultat i veprimeve të zhvilluara hetimore pas kontrolleve që janë bërë kontrolleve dhe sekuestrime të pajisjeve elektronike që u kryen në datë 25 tetor të vitit të kaluar pranë Call Centerit në rrugën Dritan Hoxha, kompleksi Karavan, kati 2, të cilat u kryen atë kohë, pra me bashkëpunim me policinë, me njësinë së të krimit kibernetik, në atë kohë quhej njësia që sot është për drejtori, kështu që të jemi për saktësi, në drejtorinë e përgjithshme të policisë shqiptare. Atëherë, e rëndësishme është që nga ai moment, nga ana e prokurisë posaçme, janë administruar 140 kallëzime të personave të dëmtuar në Itali. Këto kallëzime rezulton që si shumë e të gjithë kallëzimeve, shuma e parave të personave të dëmtuar shkon deri në shumën e 4.700.000 euro. Hetimet për të mos kaluar në përsëritje se çfarë kemi thënë në atë kohë në atë konferencë për shtyp. Duhet sqaroj që kanë filluar si pasojë e një denoncimi të bërë pranë policisë postare në Pordenone. Verifikimet kanë zgjerrë më pas skemën e mashtrimit që ishte mjaft komplekse, sipas së cilës viktimat kontaktoheshin nëpërmjet telefonit dhe bindeshin personat e dëmtuar që të investonin në shifra të vogla, të cilat në fillim i bëni personat të bindeshin që nuk do humbisnin gjë, dhe më pas duke i stimuluar për të quar ato në një fitime shumë të mëdhaja dhe për të bërë këta persona që të besonin që do pasuroheshin. Disa viktima shikonin se si të refishohej investimi i tyre në pak ditë dhe duke parë fitimet nëpërmjet platformave të falsifikuara dhe konfiguruara enkas për ta, grupi struktura kriminal e bënte më të besueshëm dhe fitimin. Gjatë kryerjes së numrit mjaft të madh veprimesh hetimore që kanë të bëjnë me kryesisht me përgjimet si në Itali lidhën në Shqipëri, ka rezultuar se mashtruesit ishin mjaft aftë në përdorimin e teknikave reale bindse, duke i bërë që qytetarët e pafajshëm të investonin qindra mijë euro në këtë llogari jashtë shtetit. Për çdo transferim që kryej, rezultonte dhënia një sasie bitcoin në favor të një të portofoleve të panjora, duke humbur kështu pra gjurmët e parave të cilat investoheshin. Grupi brenda strukturës së tij kishte role të ndara, kishte të bënte me operatorët të cilët merrnin kontaktet e para me klientët, më pas duke kaluar te konsulentët, të cilët ishin në fakt ata që ose retention që quhet, dhe ishin persona të cilët më pas ndiqnin hap pas hapi viktimat për të realizuar pra drejt investimeve dhe duke përfituar edhe më pas edhe të ardhur nga masat e sigurimit, siç e thash, janë rezultati i analizës të gjitha provave.
prove të marra atëherë nga përgjimet në Itali dhe Shqipëri, nga analiza e pajisjeve elektronike të sekuestruara, nga vëzhgimet dhe verifikimet e bëra pas e para dhe pas goditjes së datës 25 tetor, dhe kanë të bëjnë kryesisht me persona që kanë një rol decisiv në kuadër të mashtrimeve të kryera, pasi këta shtetas janë drejtues faktik të call centerit, drejtues të grupeve të operatorëve, IT dhe konsulent të shitjeve. Hetimet gjithsesi vazhdojnë edhe për persona të tjerë të implikuar në këtë veprimtari të pajlishme. Analiza llogarive rrjese, këtë kryer nga hetuesit dhe verifikimet kanë nxjerrë që paratë e viktimave përfundimisht janë shkojnë në pjesën më të madhe shndrohen në kriptovalutë dhe të lidhura me llogari të huaja të pagjurmueshme. Vlen për të theksuar që nga analiza e kryer, grupi funksiononte sipas një skemi shumë të saktë, operatorët të cilët merrnin një pagë mujore dhe merrnin bonus sa herë që përmbyllnin një investim, të ndarë sipas grupeve, në krye të cilit grup ishte një drejtues, i cili përveç se merrte 1% nga investimet e realizuara, merrte edhe një bonus për mashtrimet e kryera nga operatorët e grupit. Çdo drejtues nga ana e tij i përgjigjej një administratori i quajtur supervizor, i cili përveç pagesës mujore, që e merrte më të lartë, merrte edhe përfitime të rëndësishme nga mashtrimet e realizuara nga gjithë pjesëtarët e grupit kriminal. Përveç kësaj, nga të dhënat e ndjera rezulton që ishin parashikuar edhe sanksione dhe dënime për ata që nuk do arrinin të përmbyllnin kontrata. Pra bëi fjalë për një sistem që operatorët mos kishin besim tek njëri tjetri dhe dishin në gar kush ishte më i zoti për të përmbyllur kontrata dhe për të sjellë fitime, dhe e gjithë kjo në dëm të qytetarëve të pafajshëm. Viktimat të kësaj gare absurde. Verifikimet hetimore kanë bërë të mundur gjithashtu përcaktimin dhe identifikimin e teknikëve përgjegjës së grupit, të cilët administronin jo vetëm infrastrukturën informatike të call centerit, por kujdeseshin për të fshehur dhe penguar hetimet ndaj tyre dhe identifikimin e call centerit. Lidhur me sekuestrimet do flasi drejtori, kështu që ajo që është e rëndësishme dhe ne e shikojmë të rëndësishme ta theksojmë është mesazhi që duam t'japim përmes këtij komunikimi, që fenomeni i mashtrimit online nëpërmjet call centrave është një veprimtari që po vazhdon e ndiqet me prioritet nga prokuria e posaçme dhe nga policia e shtetit, në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar, në mënyrë që autorët e këtyre veprimtarive kriminale të marrin përgjigje të duhur. Por përveç goditjes së këtij fenomeni, nga ana jonë e çmojmë që është detyrë e shtetasve të ndërgjegjësohen, që punojnë këto centra të ndërgjegjësohen dhe të mos bëhen pjesë e këtyre veprimtarive të palishme, por të punojnë ndërtueshmërisht në ato kompani për të cilat nuk kanë këtë aktivitet mashtrimi online. Kjo është ajo që doja të ndaja me ju për të pjesë. Ja kaloj fjalën prokurores drejtuesit prokurisë për Denones, Maria Grazia Zaina. Buongiorno a tutti, sono Maria Grazia Zaina e sono, come già il collega vi ha detto, sostituto alla Procura della Repubblica di Pordenone e reggo l'ufficio in questo periodo. Sono qui in quanto componente della squadra investigativa comune ai sensi dell'articolo 10 dell'accordo tra la Repubblica Italiana e la Repubblica di Albania. Questo accordo è molto importante perché consente alle forze di polizia e alle magistrature italiana e albanese di collaborare uniformemente nelle vicende più complicate. Atëherë, mirëdita të gjithëve, unë jam këtu si pasoj e bashkëpunimi që kemi ne si prokurori e Pordenones me prokurinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, SPAK-ut, për luftën dhe që i bëjmë këtyre aktiviteteve të jashtë ligjshme në fushën e mashtrimit online nëpërmjet call centrave. Questa indagine è un esempio di ciò che sempre più sarà in futuro l'attività investigativa. Ky bashkëpunimi ynë është një shembull se si do të jetë në të ardhmen bashkëpunimi ynë në fushën hetimore. Perché al crimine organizzato, che opera con grande velocità a livello sempre più transnazionale, è necessario contrapporre indagini altrettanto organizzate e sovranazionali. Sepse ndaj krimit organizuar, i cili vepron me një shpejtësi gjithnjë më të madhe në bashkëpunime ndërkombëtare, është paq e rëndësishme që ne t'i japim një përgjigje ndërkombëtare të bashkëpunimit midis institucioneve tona. Come abbiamo già detto, come ha riferito già il collega in modo analitico, questa indagine ha portato alla perquisizione all'interno della sede del call center
e all'individuazione di 60 postazioni computer. Dhe si që tha dhe kolegu me holsi, kjo si pasoj këti bashkëpunimi ne arritim që të bënim një kontrol në selin e këti call centeri dhe të sekuestronim gjithashtu të kontrollonim edhe 60 postazione computeri. Ecco, 60 postazioni computer vuol dire una massa enorme di dati che andavano analizzati e incrociati per individuare le responsabilità e le posizioni di ciascun soggetto operante per l'organizzazione. 60 postazione computeri do të thotë që një masë e jashtëzakonshme tepër e madhe të dhënash, të cilat trafikoheshin dhe që duheshin analizuar në hollësi të gjitha njëra pas tjetrës. Come già riferito dal collega, si è trattato di un lavoro molto lungo e complicato che è stato portato avanti dagli uomini della squadra mobile della Questura di Pordenone, che qui sono rappresentati dal vicequestore aggiunto dottor Andrea Rosato, e dagli uomini del Centro Operativo Sicurezza Cibernetica della Polizia Postale del Friuli Venezia Giulia, che qui sono rappresentati dal vicequestore dottoressa Maria Cristina Fagone. Dhe si që thash, rezultati i kësaj pune ishte pikërisht bashkëpunimi që pati ndërmjet institucioneve të ndryshme italiane në bashkëpunim me njëra tjetrën që arritën deri në këtë përfundim të suksesshëm të punës sonë. Dhe këto personat ishin, kjo u gjë u bë pikërisht nga Drejtoria Vendore e Policisë dhe nga hetuesit dhe nga grupi i skuadrës lëvizëse në Pordenone dhe Qendrës Operacionale për Sigurinë Kibernetike, Policia Postare dhe Komunikacioni në Friuli Venecia Giulia, në bashkëpunim me Shërbimin për Bashkëpunim Ndërkombëtar dhe Policor në Shqipëri. Come già riferito dal procuratore, un dato essenziale di queste indagini, che è risultato in modo molto preciso e preoccupante, è l'enorme professionalità di tutti i soggetti coinvolti in questa mega truffa. Si tratta del procuratore, një dhënë tepër shqetësuese dhe rëndësishme që duhet theksuar është profesionaliteti ekstrem i shumë i lartë i personave të përfshirë në këtë skemë mashtrimi. Una capacità che si manifestava con l'abilità nel manipolare le vittime e le loro debolezze, che venivano attratte e ingannate con un'azione sempre più raffinata. Një profesionalizëm i tepër i lartë që konsistonte në aftësinë tepër e madhe për të mashtruar viktimat dhe për të shfrytzuar pikërisht dobësitë e tyre dhe për të kontrolluar ata në mënyrë që shfrytzimi i tyre të bëjë sa më shumë. E d'altra parte l'organizzazione a monte, come già detto, era costituita da professionalità, ruoli e competenze ben precisi. Dhe si që tha dhe më para, organizata fillestare ishte pikërisht karakterizohej nga role, kompetenca dhe detyra të përcaktuara te përsakt. Non dobbiamo pensare che le persone ingannate fossero tutti ingenui vecchietti. Nuk duhet të mendojmë sikur personat e mashtruar të kenë qenë të gjithë të moshuar apo persona që nuk kuptonin dot. Si tratta di soggetti che sono stati ingannati con una tecnica estremamente raffinata. Bëhet fjalë për subjekte të cilët mashtroheshin nëpërmjet një teknike tepër të rafinuar. Questo quadro allarmante rende evidente che la lotta contro i network della criminalità economica deve essere considerata essenziale da garantire per la crescita dei valori di una sana collettività. Kjo do të thotë që lufta kundër këtij krimit kibernetik duhet të zhvillohet në një mënyrë të pandryshme dhe duhet të rrisim vazhdimisht bashkëpunimin tonë për të arritur rezultate të dukshme. Perché il denaro sporco inquina le regole della società? Sepse paraja e pishet i ndot rregullat, i dëmton rregullat e shoqërisë. E produce effetti perversi a cascata nella vita di tutti e di tutti i giorni. Dhe prodhon efekte të këqija të rënda në njëra pas tjetrës në jetën tonë të përditshme të gjitha ditëve. Per l'enorme potere di corruzione e di aggiramento delle leggi che consente ai soggetti dediti al crimine. Për fuqinë e jashtëzakonshme të korrupsionit dhe të shmangjes së ligjit që bëjnë këta subjekte që të jashtëligjshme. Anche a nome del procuratore dottor Raffaele Tito, che ha coordinato fino a pochissimo tempo fa le indagini per conto della Procura di Pordenone. Edhe në emër të Raffaele Tito, si është prokurori i cili është marrë me këtë punë për llogaritë të prokurorisë së Pordenones.
Sento il dovere di ringraziare fortemente il procuratore dottor Ened Nakuchi e tutte le persone dello SPAC e dell'NBI. Ndjej nevojën që të falenderoj përzemërsisht dhe fort prokurorin Ened Nakuchi dhe të gjithë prokurorët e tjerë të SPAC-ut dhe të agjencisë së hetimore. Che non posso elencare e ringraziare individualmente, con i quali abbiamo collaborato con grande sintonia. Të cilëve nuk mund t'jau përmend emrat e gjithëve njëri pas tjetrit, por me të cilët kemi punuar me një bashkëpunim të jashtëzakonshëm dhe një sintoni të madhe. Grazie per la loro professionalità e capacità investigativa. Fal profesionalizmit të tyre dhe aftësisë së tyre hetuese. Senza le quali questi risultati non sarebbero stati possibili. Pa të cilët këto rezultate nuk do të kishim bërë të mundur. Lo SPAC è un punto di riferimento essenziale per gli investigatori italiani. SPAC-u është një pikë referimi thelbësor kryesor për hetuesit italianë. Un ringraziamento particolare anche agli uomini del Servizio Italiano per la Cooperazione Internazionale di Polizia. Një falënderim i veçantë dhe njerëzve të kooperacionit italian. Ufficio degli esperti per la sicurezza in Albania in persone esperte per sicurezza in Shqipëri in persona del vicequestore dottor Salvatore Gava në personin e vicequestorit Salvatore Gava e del brigadiere Ferdinando Rucco dhe brigadieri Ferdinando Rucco le persone della polizia e della magistratura di due nazioni hanno collaborato insieme per due anni pikërisht antarët e prokurorisë dhe të policisë dy kombeve të tona kanë punuar pa pushim për 2 vjet rresht per interrompere questa enorme truffa finanziaria e individuare i suoi responsabili. Për ta ndërprerë këtë mashtrim financiar dhe për të gjetur fajtorët dhe përgjegjësit. Le misure cautelari fino ad oggi eseguite hanno premiato il loro lavoro. Masat që morëm sot, sigurisht e sigurisë i vlerësuan ishin në fryt i punës së tyre. Ringraziamo anche tutta la polizia albanese che ha collaborato ampiamente in tutte le fasi di questa attività. Grazie a tutti gli operatori. Policinë shqiptare e cila bashkunoi në çdo fazë të këtij operacioni. Faleminderit të gjithë operatorëve. Atëre dhe dy vate për të përket detajeve teknike të ekzekutimit të këtyre masave. Detaj teknici të operacionit. Mirë dita të gjithëve, faleminderit prokurorit, faleminderit prokuror. Në kuadër të procedimit penal, në 121 të vitit 2021, prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, drejtoria vendore e policisë Tiranë, dhe drejtoria për hetimin e krimit kibernetik, drejtorinë e përgjithshme Policinë e në këto hetime në bazë të autorizimeve të prokurisë posaçme, ku gjatë të hetime janë aplikuar metoda speciale të hetime. Durante i quali sono stati nga veprimet të timore të tërë është bërë imunë i identifikimi i plotë i subjekteve të identifikacione kompleta si që theksoj dhe prokurori me datë 25 septembër të vidit kaluar është bërë imunë identifikimi i subjekte kërësor dhe pas autorizimit të marrë përrim në uftimit kontrolit të vëndëve në bashkëpunim me njësitë të krimit kibernetik në drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit dhe partnerët e policisë italiane është ndërhyrë në këtë call center ku janë sekuestruar prova të rëndësishme për hetimin. Në vijim të këti procedimi pas ekspertimit pajisjeve elektronike të sekuestruara ka prezentuar edhe personat tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale dhe si që tashmë e dini me datën 26/7/2023 nga sektori i krimit ekonomik dhe financiar në drejtorinë vendore të policisë Tiranë nga drejtoria për hetimin e krimeve kibernetike në drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit në drejtimin e prokurisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në funksion edhe dendimit të gjykatës së shkallës parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar janë ekzekutuar 9 masa sigurie nga cila 5 arrest në burg dhe 4 arrest gjithashtu vazhdojnë të ndihmojnë me masa kërkimi edhe 5 subjektet të tjera.
subjekti. Për kryerjen e këtyre ekzekutimeve të masave të sigurisë nga drejtoria vendore e policisë Tiranë në bashkëpunim me komisariatin e policisë Tiranë dhe me drejtorinë vendore të policisë e lëndimit lokale të Tiranës, janë angazhuar rreth 60 forca policie, 20 forca të policisë vendimore është ushtruar kontroll në 12 banesa, ku gjatë kontrollit janë sekuestruar pajisje të ndryshme komputerike, telefona, laptop, USB dhe pajisje për prodhimin e bitcoin, të cilat i kanë kaluar për ekspertim komputerik në laboratorin pranë sektorit ekzaminimeve komputerike në përvejt e pasajnë në fundë korupcionit dhe krimit organizuar. Në përfundim, dua të them që përgjigja e shtetit vazhdon të mbetet e vendosur për të përfshirë në të gjitha hetimet themelore që përvoja posaçme ka, dhe do të funksionojmë së bashku si një grup i vetëm kundër kriminalitetit dhe krimit organizuar dhe kriminit organizato in particolare. Grazie. Ju folët për një operacion shteruet dhe pajlësh, ku kuptohet se këtë zbërtyre kështë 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 organizzata da due nazioni, da cui risulta che il gruppo ha truffato per 4.700.000 euro. La domanda è per voi, signor Lapucci, qual è il disegno appunto del riciclaggio, dove sono stati riciclati questi soldi in Albania? La domanda riguarda anche le altre indagini dove lei ha dichiarato che attraverso i call center i cittadini europei sono stati truffati dal gruppi criminali albanesi si c'è canzone edhe në hetë të tjera, por edhe në këtë hetim ajo që është specifike është që parat mund të gjurmohen deri në një farë të vendi dhe më pas këto kthehen transferohen në llogari të parë përcaktuara në kriptomoneda, kryesisht në vendet e Evropës, pra Lituani, Letoni, në një pjesë të Evropës perëndimore, të cilat, në fakt, Letonia në lindje, pra dhe janë të pagjurmueshme për sa i përket në momentin që këto transferohen në Bitcoina. Ajo që është bërë mundur kuptohet, sepse është një hetim i përbashkët dhe këtë pjesë më detaje më të më konkrete mund t'i japë zoti Rozato. Është pjesa që nuk bëhet e mundur të përcaktohet pas konvertimit të monedave në Bitcoin, nuk bëhet e mundur të gjenden këto konta. Bitcoin ritracciare questi soldi. Kemi dështuar, kësë është dështuar. Voi avete fallito allora per vedere dove vanno questi soldi? Këto para, parat janë të shtetasve të huaj europian. Këto janë pastruar. Unë po them që ne nuk është bërë e mundur në hetim, ka hetime që munden dhe nuk munden. Kuptohet janë është faktori transnacional, ja bëhen fjalë për shtetet të tjera, nuk bëhet fjalë për Shqipërinë. Pra, parat nuk kanë qenë asnjëherë në Shqipëri, kanë qenë në Itali, nga Italia kanë shkuar në vende të ndryshme dhe janë konvertuar më pas në Bitcoin. Kjo është ajo që unë po them. E poi trasformato in Bitcoin. Che ho questa domanda anche per i colleghi italiani. Avete rintracciato lo schema del riciclaggio di tali soldi? Allora, lo schema non è stato ricostruito completamente. Il schema non è che mi rindurtuar d'ottersist. Però abbiamo la certezza che un cittadino albanese è indagato da un'altra autorità giudiziaria per riciclaggio. Një qytetar shqiptar pohetohet nga një autoritet tjetër e noi pensiamo che sia coinvolto in questa vicenda. Le indagini sono ancora in corso. Ne mendojmë se ky person është i përfshirë në këtë ngjarje. Hetimet janë akoma në vazhdim. Onorevole, thjesht jo një sekondë edhe një vengono riciclati in Albania questi soldi in settore di edilizia o Allora, sicuramente per logica qualcosa torna in Albania perché queste persone non lavoravano gratis. Me siguri, me logik, një pjesë e këtyre mund të futi në Shqipëri, sepse këta persona sigurisht nuk punonin gratis. Sicuramente una parte ritornava in Albania per logica. Sappiamo che le indagini sono tuttora in corso per la ricostruzione del quadro del riciclaggio. Sigurisht, me logik, një pjesë mund të futi edhe në Shqipëri. Po ajo që dimë është që hetimet janë akoma në fazë... Ma sono accertamenti molto difficili. Po janë hetime shumë të vështira.
perché la criptomoneta, la criptovaluta è proprio uno strumento spessissimo utilizzato per finalità di occultamento dei proventi illeciti. Se criptomoneta spesso përdoret për fshehjen e të ardhurave nga aktivitetet e jashtëligjshme, është natyra e tillë. Atëherë në prapë në vijim të asaj që jo në rastin konkret, jo në këtë procedim, por në dy procedime të tjera nga anë e bankut, po për rastet e call centerave, janë sekuestruar numër mjaft i madh pasurish, të cilat ne i kemi thënë edhe në komunikimet me media, pra nuk është një faktor që nga ana jonë neglizhohet. Pra, edhe në rastin konkret të disa kolegëve, shtetimet janë duke zhvilluar, nuk është që kemi përfunduar në bank, po hetojmë edhe për persona të tjerë. Por deri në këtë moment kjo është situata për sa i përket sekuestrimeve dhe por në raste të tjera ne kemi prona të cilat ne mendojmë që janë paraqe të cilat mund të kanë ardhur nga kjo vendi kriminal. Punto proventi da tali pasuri të paluajtshme, pasuri të paluajtshme, llogari bankare, që kemi dhënë në komunikata të tjera tash konkretisht në altre komunikacione. Una domanda per lei. Come è possibile che i trafficanti e queste attività illecite del call center riescono a trovare i dati personali delle persone italiane in seguito alle telefono, conoscono l'indirizzo di casa, conoscono la loro situazione economica, c'è un'indagine più larga come queste dati vengono trafficati in Albania, cioè li vende in Italia, li vende Vodafone, come mai i gruppi criminali sono in possesso di... Ecco, perché il call center in Albania viene costruito appunto sui dati italiani. Beh, non dico nulla di nuovo se dico che tutti i nostri dati personali vengono venduti normalmente dalle grandi compagnie. Nuk po them asgjë re nëse të konfirmoj që të gjitha dhënat tona personale shiten nga kompanitë të mëdha. Cedo la parola alla dottoressa Fagone che è specializzata in particolare nel traffico dei dati. Buongiorno a tutti, io sono il dirigente del centro operativo per la sicurezza cibernetica del Friuli Venezia Giulia. Jam drejtoresha e qendrës operative për sigurinë kibernetike në Friuli Venezia Giulia. Quindi in riferimento ovviamente adesso alla domanda specifica che mi è stata fatta. Noi abbiamo acquisito una molteplicità di dati che sono stati praticamente ottenuti dai vari sequestri effettuati il 25 ottobre 2022 di vari supporti informatici, parliamo di telefoni cellulari, oltre che di PC, in particolar modo i personal computer del call center. Ne kemi një numër të madh të dhënash, të cilët kemi marrë pikërisht nga sekuestrimi i shumë pajisjeve elektronike, nga kompjuter, nga celular, në këto call center. Poi përgjigjem pyetjes më parë. Quindi l'acquisizione di questi dati e la successiva analisi che è stata svolta ha permesso di accertare che in ogni postazione presente all'interno del call center c'era proprio scaricato un software che si chiama AnyDesk, che praticamente consente poi, una volta a sua volta scaricato sul computer della vittima, di controllare tutti i dati del computer della vittima. Tant'è vero, abbiamo trovato anche un database con praticamente il profilo di ogni singola vittima, con caratteristiche praticamente professionali e soprattutto personali della vittima, quindi quelle che potevano essere le sue debolezze, la professione. Atëherë ne në këto call center, në këto computer këtyre call centerave, të cilët i kemi sekuestruar, kemi gjetur dhe një software të veçantë, komo se kemave software, AnyDesk. Që quhet AnyDesk, dhe ky AnyDesk bën të mundur që në kompjuterin e viktimave të marrin çdo të lloj të dhëne nga ai kompjuter, nga celularët apo nga laptopët. Madje të çdo gjë, të dhënat personale, dobësitë e tyre, jetën e tyre personale e të gjitha këto më radh. Foto personali, fotografie personali gjithashtu, quindi informazioni assolutamente strettamente personali che poi venivano sfruttate quindi per poter plagiare ancora di più la vittima e cercare di convincerla di investire ulteriori soldi. Pra fotografie personali të dhëna shumë private personale të cilat shërbenin pastaj për ta bindur viktimën që të dorëzoi dhe të fillonte të bashkëpunonte me ta në këtë aktivitet paligj. Ovviamente, come diceva prima il procuratore, i nostri dati purtroppo ormai sono in internet a 360 gradi, quindi non c'è un discorso di confine nazionale, nel momento in cui sono nella rete
internet, quindi sono praticamente accessibili a livello globale. Si sono dei procuratori, infatti si sono dhënë ato natania të gjitha në internet. 360 gradë. Jo, duke qenë të tilla kufit kombëtar tani nuk kanë më vlerë. Ato janë bërë të dhëna ndërkombëtare që kushdo mund të ketë akses tek to. Poi aggiungo un'altra cosa per rispondere alla domanda del giornalista. In Italia veniamo bombardati da questo genere di telefonate. Në Itali ne bombardohemi nga këto lloj telefonatash nga call centret. Sono telefonate che arrivano indistintamente a tutta la popolazione e sono telefonate spesso registrate che invitano a investire nel trader online oppure ad acquistare azioni Amazon e chiaramente poi l'avidità delle persone, il desiderio di guadagnare qualcosa sui propri risparmi in un periodo in cui non ci sono interessi in banca fa poi il gioco dell'organizzazione criminale. Shkojnë të gjithë popullsisë italiane pa përjashtim dhe janë telefonata që përpiqen të mbushin mendjen për të marrë dhe trader online për të investuar në Amazon e kështu me radhë dhe pastaj ajo etja për pasuri, gryksia e njerëzve bën të veten që të fillojë bashkëpunimi midis personave dhe këtyre organizatave kriminale. Dora një pyetje kam unë, telefon që nga Ora News. Ju falë për 9 masat e ekzekutuara, ku 5 në arrest të palato di nove mizure cautelare, 5 in carcere e 4 ai domiciliari. Quali sono i nominativi delle persone arrestate? E qual è stato il loro ruolo? Nuk jemi në këtë operacion. Kjo operacion ka të bëjë me call centrat. Nuk është... Non siamo in questa operazione, che le chiede. Qua si tratta di call center. Temat e sotë në basë konferenze dhe ju jepe të transmisë. Se dalë në direktore generale në la policia lokale. Po, ju falenderojmë atëhere për pranim tuaj në këtë komunikim. Falenderojmë. Me diskutimet me çështjet e aktualitetit me mua ditën e sotme, deputeti i majorancës zoti Denis Deliu dhe antari i kryesisë së Partisë Demokratike zoti Gazmend Koduzi. Faleminderit, kënaqësi. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Deliu, do ta nis me ju. Do ta nis me ju lidhur me atë çfarë ka ndodhur në Shkodër dhe në Kukës, por edhe në Tiranë. Por fillimisht përpara se të nis diskutimin në lidhje të drejtë për drejtë kam edhe analistin, zoti Nëngjël Musaj. Zoti Musaj, faleminderit, kënaqësi. T'ju kem në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit juve. Si përfaqësues i majorancës, zoti Deliu, një numër 6 persona nëse nuk gaboj janë arrestuar, prokurori i Kukësit, drejtori rëndësishëm në Tiranë, por edhe persona të tjerë të rëndësishëm kanë rënë në prangat e SPAK. Përpara se të kalojmë te zhvillimet e asamblesë dje, fillimisht një koment sa i takon këtij aksioni. Në fakt, nga njëra anë e pash pak më parë këtë ngjarjen e fundit e lexova nga mediat. Nga njëra anë është pak e dhimbshme kur dy zyrtar të lartë shtetit, njëri kryeprokurori i Kukësit dhe tjetri ishte drejtor dhe drejtor në postë drejtuese në policinë e shtetit arrestohen. Por nga ana tjetër kuptojmë që janë efektet e reformës së drejtësi, pra veprimet e prokurorisë posaçme, të cilat tregojnë që vizioni i Partisë Socialiste i qeverisjes shqiptare është që ta luftojë korrupsionin. Dhe uroj që prokuroria të ketë provat e mjaftueshme dhe kjo ngjarje të jetë ashtu siç ata e paraqesin. Ka ardhur momenti që në Shqipëri zyrtarët duhet të jenë të ndershëm, zyrtarët duhet të shërbejnë vendit, interesave publik, jo interesave personale. Qartë, zoti Koduzi. Tjetër ngjarje kjo, të rëndësishme këto tashmë brenda sistemit të drejtësisë. Kemi hyrë, me sa duket, në stinën e nxehtë të arrestimeve dhe reforma në drejtësi më së fundmi po jep ato rezultatet e duhura sepse po shkon aty ku thuhet gjithmonë ke peshqit e mdhenj. Ju sjell në mendje kërkesa për arrestimin e zotit Ahmeta, ish zëvendës kryeminist i kësaj qeverie. Janë arrestuar ministra, deputet, sot është arrestuar prokuror, ish drejtori operacionales. Pra, nga një anë është një rrezet drite për të ardhmen. Reforma drejtësi po funksionon, po nga ana tjetër tregon se sa thelli ka pas rënjet korrupsioni në këtë shoqëri, jo vetëm këtë shoqëri, por në këtë qeverisje. Sepse ka një term quhet mentaliteti korporatës, corporate mentality. Ata mentalitet që i përcjell i pari i institucionit shkon deri në fund ose është në mënyrë më popullore nga Napoleoni që qofse komandanti kput një moll ushtari i fundit dhe shkul pemën nga rrënjët. Pra, po shohim rezultatet e një lufte kundër korrupsionit, ka mbajtur deri tek zëvendës kryeministri, por mendoj që ideatori dhe frymëzuesi
dhe ai që ka përgjegjësinë politike direkte është kryeministri. Qartë, andani gjendë këndvështrim ju zoti Musaj, sot që kemi një parti demokratike që përgjegjësinë e kalon gjithë te kryeministri, e ndërkohë kemi përfaqësues mazhorancës por dhe vet kryeministrin, i cili i lënë rrugë të gjitha ata persona apo bashkëpunëtorë të tij të ngushtë, të cilët thotë se duhet në fakt të ashtu sikur se duhet realiteti të përballet me drejtësinë lidhur me të gjitha veprimet që kanë bërë. Unë mendoj që në Shqipëri është shkatëruar sistemi imunitar, sistemi imunitar i shoqërisë dhe kuptohet që nëse edhe një njeriu i shkatërron sistemi imunitar, padyshim që i shkatërrojnë dhe gjithë organet e njeriu dhe nuk ka asnjë vlerë as i shpresë për të vazhduar apo për jetuar më gjatë. Ai mund të lëngoj, por nuk mund të gjej më atë qetësi shpirtërore dhe shëndetin të cilin ja ka dhënë natyra në mënyrë fiziologjike, duke kthyer atë në një patologji të vërtetë. Ndërsa për sa i përket të njëjtë situatë jemi dhe me qeverisjen, ka humbur sistemi imunitar. Nuk ka në Shqipëri nerv, njerëzit janë të lodhur, të tensionuar, të mërzitur, të stresuar dhe të vetme rrugë që po gjejnë, ne jemi koshien të shohim është vetëm emigrimi. Pra, pse? Sepse këtu nuk ka më garanci. Raporti dieshëm i Departamentit Amerikan të Shtetit është nga më të rënditësit në këto vitet e fundit. Pasi e kategorizohet Shqipërinë në nivelin e dytë. Pra, nga niveli parë ku ishim së bashku me Maqedoninë, Malin e Zi, me Kroacinë, ne kemi ndaluar, kemi zbritur në nivelin e dytë. Nuk e di se sa e rëndësishme ishte, por unë mendoj që sot do të ishte kryefjala e të gjithë lajmeve në Shqipëri. Zbritja nga Departamenti Amerikan i Shtetit i Shqipërisë në nivelin e dytë, ku u thuhet qytetarëve amerikan, keni kujdes, nuk do të vini në çdo vend, do të vini vetëm në ato vende ku ka polici, në ato vende ku ka garanci dhe merrni garanci nga policia. Kjo është shumë e rëndë. Kjo është skandaloze, kjo është e tmerrshme. Dhe mua pak a shumë diçka më kujton kjo. Kjo më kujton atë teorinë e Mussolinit të viteve 1924, i cili kur vajti në Siceli për të bërë një vizitë dhe i than do kemi kujdes atje, janë mafia e vërtet, është grupi i vërtet i mafias. Jo, tha, unë do vete dhe mori një tabor të jashtëzakonshëm, me makina, me policë, me xhandar, me karabinier, civil, ushtarak të veshur, me të gjitha mënyrat dhe me të gjitha makinacionet, vetëm për ta parë me sy të mi, tha, dua ta shoh. Dhe vajti e pa. Dhe të mos harrojmë, ishte zona më rrezikshme e Sicilisë për sa i përket organizimit të mafias. Dhe atje kishte vajtur prefekti, i cili e priste. Prefekti priste kryeministrin e vendit të vet. Prandaj duhet dalim edhe tek ato lojrat e pushtetit lokal, sepse nuk kanë shumë vlerë këtu te neve, sado që lëvizin lart e poshtë. Dhe kur prefekti vajti dhe i tha zoti Mussolini, tha, pse i morët i gjithë këta taborta, se ne këtu, tha, mafia ty të pret, tha, ka dalë vetë për duart rukasin, kështu që nuk ka rrezik për ty, tha. Edhe ai çfarë bëri? Erdhi në Rom, gjën e parë arrestoi prefektin, dërgoi një nga prefektët, një nga generalet më të rëndësishëm bashkë dhe i kërkoi, i la fletën e bardh dhe filloi sulmin e jashtëzakonshëm për arrestimet e gjithë grupeve mafioze dhe kjo bëri që mbas viteve 28-29 gjithë grupet mafioze të korrelonë se të gjitha me radhë vajtin përqendruan në Amerikë. Pra, a e bëjmë dot ne këtë shtet që të fillojmë të arrestojmë? Kryeministri Rama realisht filloi, vendosi prefektin, qoftë se kemi parasysh para 4-5 vjetësh, prefekt nga ishu shtarak në të gjitha rrethet, por ajo u shua, ishte një plak kashte. Sistemi i krimit në Shqipëri dhe qeverisja është shumë e rëndë. Pse e përmenda rastin e Mussolinit? E përmenda se kur ka vullnet, qoftë edhe diktaturat, qoftë edhe demokracitë, e bëjnë dhe duhet ta bëjnë që t'i sjellin lirinë dhe t'i sjellin imunitetin e munguar shoqërisë shqiptare. Nuk ka rëndësi se kush është në pushtet. Aman, në rast se ti lidhesh me krimin, e përdor për të blerë vota, për të marrë vota, për të grumbulluar vota, për të ardhur në pushtet, ai do të kërkoj kompromise. Çfarë kompromise? Do të kërkoj vende pune, do të kërkoj poste në polici, poste në pushtet, në parlament, poste në qeveri. Ai do të ngrejë oligarkinë e vetë, e cila nëpërmjet të emëruarve të vetë në kuvendin e Shqipërisë do të miratojë ligje të cilat janë ligje preferenciale për të shëbyrë interesit të oligarkisë. Prandaj neve kemi një situatë shumë të rëndë. Çdo gjë tjetër që bëjmë, lëvizjet politike, u ndërrua sekretari përgjithshëm, u ndërrua kryetari i grupit parlamentar, u ndërrua ky, jemi në të njëjtë borbull ku kemi hypur sipër globit dhe po rrotullohemi dhe po vimë me policiklojmë sërish njëri tjetrin. Kemi një vend ku 800.000 shqiptar ikin. Kemi një vend ku të gjithë duan të ikin. Kemi një vend ku nuk po pyesin, po i rikthejnë gomoneve të
vitit të zi të 97-s, kur shqiptarët ishin gatshëm të humbisin jetën në kanalin e Otranto, dhe tani po mbyten edhe në kanalet e Anglisë, vetëm të ikin nga ky vend. Dhe kemi një qeverisje, për ta përmbyllur fjalën tuaj, e cila duket se është totalisht e qetë për sa kohë, që ka dhe një opozitë që fokusin e ka tek problemet brenda saj dhe jo tek konkurenca, apo tek ngritja e zërit ndaj gjitha këtyre ngjarjeve që përmendi edhe zoti Musaj në fjalën e tij. Unë mendoj edhe këtë e fundit, nëse më fal, Dena, unë mendoj edhe këtë, kjo mos mendojnë askush nga politikanët e qeveritarët, dhe kjo është gaburim shumë të sigurta, se ne sa i kemi folur bashkë, shumicat atyre probleme që i kemi diskutuar edhe më vonë, kanë dalë pas një javë, dy javë. U them nga burime shumë konfidenciale, kur një shtet dhe një sistem i bie imuniteti dhe kur krimi dhe korupcioni janë bërthyer dhe nuk të lë të vish në pushtet, nuk ka shansë, se nuk e dhejnë me rogja pa ndaj dhe një 50 vjetë. Unë di që sistemi të caktuarat të politikës botërore, europiane, fendimore dhe amerikane, e kanë marë se rozisht dhe do t'i vend dhej në fund, edhe atyre që nuk u apret mëndja. Kanë marrë një strategji dhe po i vend dhej në fund. Do të shikojmë shumë shpejt se çfarë strategjie fantastike do jetë, dhe ata që mendojnë që mund t'i blejnë votat me çanta natën, ditën, me para, me thas, me loj presione, me joshje të fondeve publike, të trojeve, të pronave, në bregdet, në mal, me investitor strategjik e tjera, jeshe bindur, do t'i dorëzojnë me dhe qëndarkën e fundit dhe këta shtetarë do të mbajnë përgjësi nga i pari dhe i teka i vogli. Zotit Eliu, sa i takon gjithka e që ta Zotit Musaj, ka burime se dhe kujt nuk ja pret mëndja brënda qeverisjes, do të përbalet me ligjin. Ma të drejtësi që ju e kini votuar bashkë me kolegët tuaj dhe kolegët e opozitës në parlamentin e Shqipëris, me këtë drejtësi që sot ka krye 6 arestimet të tjera. Po, koncepti i kryeministrit, por dhe vizioni i mazhorancës qeverisje është i qartë, pra, ne e kemi miratuar me 140 vota reformën, ajo po jep efektet e saj. Ne jemi shumë dakord, dhe kryeministri e ka treguar që nuk mbështet asnjë që është në palishmëri. Edhe dje, përballë nesh, na deklaroi që deputetët, kryetarët e bashkive dhe ministrat duhet patjetër të punojnë të zgjedhin burimet njerëzore më të mira që të kontribuojnë për vendin. Misia pa tjetër është shumë e rëndësishme, po jo të marrin atë që nuk e meriton. Dhe unë mendoj që Shqipëria është në rrugën e drejtë. Unë jam dakord me një pjesë që Zoti Musaj tha, jo me gjithçka, pasi ne gjithë në kuadër dhe të lëvizjes lirë që Shqipëria ka në Bashkimin Evropian, nga më qenë edhe vizitë zyrtare në Portugali, pra nuk është situata ashtu si që gjdo kush thot, Shqipëria ka një polici që reagon, ka një polici që kontrolon vendin, pa tjetër që ka grupe kriminale, gjdo shtet ka grupe kriminale. Toja departamentit Amerikanë shtetit, dhe thot e kini gabim. Thoja një zoti Blinken, e kini gabim, këtë që kini bërte karat dje. Shqipëria e kontrolon vendin, zoti Musaj, dhe ka struktura të forta që ka dëshmuar që po e lufton në krimin. Që është dërprer testi i drogës të policisë, sepse bitë 30% e punojtët policisë, që kur filloj testin anti-drogë, ishtë drejtori policisë dhe u shkarkua, të dollët implikuar dhe përdorus droge, që ka do të thotë që janë të lidhur me grupet kriminale. Nuk është komplet ashtu si thotë zoti Musaj, unë vi me background dushtarak, ata punojnë së policie që ne flasim që fitojnë akademinë e policisë, janë djemë tanë, janë lezër tanë, janë fmitë tanë, nëse janë një pjesë, si që thotë zoti Musaj, për dush droge, kjo është një diçka shumë e keqe në fakt, por ne si kulturë, ne si shëqëri, duhet pa tjetë të kontribojmë dhe të tregojmë modelet më të mira se si duhet jenë njerëzit apo zyrtarët publik. Dhe është punë e gjithë se cilit e medias, e politikës, e gazetarve, e intelektualve të ndryshëm, që ne të kontribojmë që të kemi në përposte publike njerëz të ndershëm, njerëz që duan të bëjnë diçka për vendin, dhe njerëz që i kontribojnë të mirës. Zoti Guduzi, a mund të ndodhë kjo me gjithë të ngjarje që përshojmë nga ditë anë ditë, nuk kalon ditë pushimi për Partinë Socialiste? Unë e thashë edhe pak më parë që ka një përgjegjësi politike dhe nuk ka mundësi që të dalin gjithë ka shumë njerëz të korruptuar, sepse ka të bëj me boshti moral të çdo individi, nuk ka të bëj vetëm me pjesën që korruptohet gjatë rrugës.
një persona që të cilët kanë një bosht moral, kryen detyrën e tyre si punonjës publik dhe nuk korruptojnë as kollaj, por jo kaq shumë njerëz. Mua më kujton zoti Rama me ato demagogjitë veta që bën, kujtohet së pari në 90-s kur thuhet që uji del i pastër sipër, por turbullohet rrugës. Çfarë do të thotë që i pastër ishte vetëm shoku Enver, kurse shoku Mehmet, shoku Kadri, shoku Hysni e gjithë tjerët me radhë, ato ishin spiun, poliagjente gjithë me radhë. E njëjta gjë po ndodh tani me Partinë Socialiste. Pra, zoti Rama është i pastër. Ato porositë që jep në përmbledhje, që të cilë personale gjithë më radhë, më falë, por vetëm brënda një dite, qeveria ka nëzjerë 16 VKM. 16 VKM. Dhe kush punon institucionet publike dhe njef, të 16 VKM brënda i dite nuk mund dalin do të pavullnetin e kryeministrit. Kjo është si drita, si buka që hamë. Pavullnetin e kryeministrit 16 VKM brënda i dite nuk miratorën. Dhe këto 16 VKM janë miratuar për inceneratorët. Pra flasin për inceneratorët, për atë korrupsion 430 milion eurosh, për atë cilin akuzohet zoti Ahmeta, që ka qenë zëvendës kryeministër, për cilin flitet që ka të tjerë ish ministra brenda saj, të cilët u bën theror, po e them në këtë mënyrë figurative, në mbledhjen e fundit që pati Partia Socialiste, u hoqi nga posta e tyre drejtuese, me qëllim që nesër kur ti thrasësh SPAK-u, drejtësia thonë që shiko, s'ka lidhje me Partinë Socialiste. Ne kemi të pastër burimet tona njerëzore, këto persona, të cilët kanë qenë dikur, kanë abuzuar, kanë ngrënë dardha mbrapa kurrizit kryeministrit, tani do të marrin përgjegjësi personale. Jo. Do të ketë një përgjegjësi politike dhe morale të drejtuesit të Partisë Socialiste dhe të kryeministrit të Shqipërisë. Sigurisht që ka një problem shumë të madh sot në shoqërinë shqiptare, është problemi brenda opozitës që ne besojmë dhe shpresojmë që me mbylljen e zgjedhjes së kryetarit të Partisë Demokratike në 29 korrik, këto të vihen për vi. Dhe unë mendoj dhe besoj që jo rastësisht në korrik filluan gjithë këto goditje nga ana e SPAK-ut, sepse vetë zgjidhja e çështjeve brenda opozitës me fillimin e procesit të zgjedhjes kryetarit të Partisë Demokratike që do të ndodhë në 29 korrik, që është një proces i pakthyeshëm dhe që do ndodhë, pavarësisht se kushdo që përbën përpjekjet e tij, dhe prandaj nis, sepse duhet të ketë një pozitë dhe opozitë. Në qoftë se shtatori, gushi shtatori do jetë një stinë nxehtë arrestimesh për korrupsion, po në radhat e larta të politikës shqiptare, që do të thotë në radhat e qeverisë, atëherë mendoj që vjesha do të ketë një tjetër muzikë politike dhe ka nevojë për një opozitë të strukturuar. Përpara se të kaloj tek zhvillimet e asamblesë ditën e djeshme, dua t'ju pyes pikërisht për këto zgjedhje që ju thoni janë të pakthyeshme në datë 29 korrik, ku do zgjidhet dhe kreu i ri i Partisë Demokratike në rastin konkret midis zotit Bashës dhe zotit Hani. Ajo që dua t'ju pyes, ditën e djeshme në konferencë ka qenë zoti Gazmend Bardhi. Ka kërcënuar nëse mund ta quajmë të tillë zotin Lulzim Basha, duke theksuar se do të nxjerrë dhe publikojë mesazhet e shkëmbyra me zotin Basha në kohën e fushatës elektorale të 14 majit. Për çfarë u flet në rastin konkret zotit Gazmend Bardhi? Nuk e di zoti Bardhi, nëse ka diçka për zotin Basha që është kandidat, sepse në periudhë nuk ka qenë kryetar, s'ka qenë askush, ka qenë vetëm deputet i Partisë Demokratike, dhe një antar i Partisë Demokratike. Meqë sot zoti Basha është në garë, zoti Bardhi nuk ka pse të kërcënoj. Kërcënimet janë që shikoj se unë di diçka për ty, dhe hajde ulim në tavolinë edhe më jep diçka në shkëmbim të saj. Që zoti Bardhi, nëse është do të jetë i ndershëm me demokratët, do të thotë dhe ka diçka për zotin Basha, thotë zoti Basha ka dhënë 1-2-3 urdhra në cilësinë e deputetit apo dikujt që nga ana tjetër pyetja ime është pse zoti Bardhi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike dhe kryetari i grupit parlamentar merr urdhra nga zoti Basha, një deputet i Partisë Demokratike, të paktën atë kohë flasim për 24 maj. Kjo është pyetja e para. E dyta, zoti Bardhi shkoi dhe ul me kandidatin e Bashkimit Fitore në tavolinë që e pa me foto. Pra, zoti Bardhi e di shumë mirë, po flas zoti Bardhi jo në çështje personale me zoti Bardhi, po si sekretari i përgjithshëm, po le të flasim para sekretarit përgjithshëm, e di shumë mirë që statuti i Partisë Demokratike ka që kur dikush antar i Partisë Demokratike bën fushat për një kandidat tjetër konkurrent, ai humbet të drejtën e qenit të antar të Partisë Demokratike. Dhe në këtë rast, po të flas me emra, zotin Basha nuk e kam parë diku, por zotin Bardhi ka dalë me foto. Ashtu siç kanë dalë dhe shumë kolegë të tjerë të zotit Bardhi apo miqtë tan që kanë bërë fushat dhe në Tiranë kundër kandidatit të Partisë Demokratike që është zoti Bejko. Pra duhet të jemi të sinqertë me veten, duhet të jemi koherent kur citojmë gjërat. Por edhe nëse ka diçka për zotin Bashën, të nxirrta aty.
nuk është çështje kërcënim. Kërcënim do thotë që un kam diçka për ti, un e di se më bëre ti verën e fundit që ka qenë film. Tregoj. Për mua është asgjë. Nuk tregon asgjë për mua të pakën personalisht. E qartë, ndërkohë zoti Musaj që kemi një majorancë e cila ditën e djeshme ka zhvilluar asamblen të cilët ju e përmendët edhe pak më sipër ku pati shkarkime të poste të drejtuese më të lartë të kësaj force politike, kemi nga ana tjetër këtë situatë për cilën foli zoti Koduzi, midis zotit Basha, zoti Gazmend Bardhi, nga ana tjetër edhe rithemelimin në krye zoti Sali Berisha. Sa gjasa ka që të realizohet ai skenar i cili po diskutohet në korridoret mediatike se në muajin shtator apo tetor mund të ketë zgjedhje të parakoshme. Unë do të poshja në vimësit të asaj pak për parë, vetëm pak sekonda, të kërkojnë ndjes që unë nuk jam kundër emigracionit që ndodhë në botë. Unë jam kundër emoragjisë. Në Shqipëri ka emoragjinë, nuk ka emigracion. Shqipëria ishte 3.9 milion banorë. Sot jemi 2.3 milion banorë. Ka iku 50% e popullësit shqiptarë. Në rase italistë, do t'i largoshi 25-27 milion banorë, apo 28 milion banorë, apo gjermanistë, bi 20 milion banorë, do ishte bërë nami. Unë në këtë aspekt, ne ka që jemi, pra në ka ikur 50% e popullësis, ka ikur dhe Polonia, unë kam qenë në Varshavë dhe kam qenë në gjitha vendet e bashkimit Europian, edhe si antari bordit të drejtave të njeriut, me avokatën e popullit, dhe të një projekti VIP të bashkimit Europian për ka që ka një vite. Dhe Polonia mbaj si vendi më problematik, sepse i kështë ikur 4 milion banor, pa disa ishin 4 milion banor, 10%. Sepse Polonia e 20 milion banor. Tani, unë nuk po them që në 3 milion e 900.000 e na ikën 390.000 veta. Na ka ikur gjysma e popullësisë, po kupton çka më rrjeshtë apo jo. Dhe ne quhemi diçka e zakonshme, ndodh ku do në botë. Ndodh, po nuk ndodh në Amerikë. A mund të ikin në Amerikë 175 milion banor? S'ka pa, nuk bën vaki. Nuk bën. A mund të ikin, po them kot, po marrim Greqinë me 9 milion e ca banor, të ikin 4 milion e gjys banor? Nuk ndodh. Në këtë aspekt e kisha unë. Problemi është që në lidhje me politikën aktuale dhe me këto problematikat e ditës, unë nuk kam asnjë shpresë fare. E kam thënë dhe them, janë lojra shumë të nxarë që i boj bën ndaj popullit, ndaj qytetarëve, ndaj njerëzve të cilët, prandaj e përmenda jo pa qëllim që në hyrje të bisedës tonë, se çdo të thotë humbje e imunitetit. Ka humbur imunitetit. Prandaj dhe njerëzit nuk gjejnë zgjidhje dhe shpresë të asnjëra palë, se secila palë mendon për veten e vet, shikon interesat e çastit dhe po ti fillojmë pak lojrat e historisë së tyre. Se si kanë ardhur në pushtet, se si janë emëruar në poste, se çfarë poste kanë marrë, çfarë përgjegjësi kanë, çfarë detyra partiake kanë pasur, sa dështime kanë pasur dhe ku e kanë çuar qoftë pozitën, qoftë opozitën, atëherë do t'i bëjmë, do t'i thrasim mendjes ndryshe. Unë nuk shpresoj fare një tek kjo opozitë fare, sepse e di shumë mirë se çfarë lojrash. Madje me një dy më ka rënë rasti që për shkak të shumë punëve profesionale tona mediatike, edhe i kam shoqëruar në vendet perëndimore dhe jam lemerisur me ato çka kam parë, çka kam dëgjuar në ato biseda. Shpesh një pjesë i kam bërë të koduara në për bisedat dhe për shkrimet, dhe është të mërshme, dhe mjafton rasti të them që opozita e sotme ka pasur shumë mundësi për të ardhur në pushtet, por nuk ka dashur të maksimalizojë asnjëherë forcat e tyre, ka prishur çdo lloj marrëveshje, ka bërë marrëveshje të cilat nuk i kanë shërbyer interesit të Partisë Demokratike, edhe kur ishte bashkuar, edhe kombit, por ka parë interesat e veta personale, individuale, të një mijë një arsyeve, siç ishin marrëveshjet e famshme me Kalistere, marrëveshja me ishin dhe sekretarin amerikan të shtetit etj., të cilët e nxorën Partinë Demokratike në këtë situatë e hodhën në rrugë e përçan dhe e realizuan atë qëllim i cili i shërbente atyre dhe emisarëve të tjerë. Domethënë sa e kupton se keni besim tek opozita. Çfarë ndodh me majorancën në rastin konkret? Sepse nëse nuk ka opozitë, më tha është ajo që thash në fillim, majoranca rrihet qet. Patjetër që majoranca rrihet qet për pjetën politike të brendshme, për situatën politike të brendshme, por majoranca ka një problem të madh me vetveten dhe për të cilën unë përsëri i kthem që atyre burimeve shumë konfidenciale, të cilat ai shtatori që ju e thoni dhe tetori nuk do jetë kaq i bardhë, por do jetë edhe një zi për vetë ato, pasi faktori europian në perëndimor dhe ai amerikan po punon me detaje për të realizuar e për të zhbunkerizuar të situatë që është në Shqipëri, ku shqiptarët po ikin, ku vendi është thyer në qendër të drogave të midis lindjes dhe perëndimit, midis heroinës dhe kokainës, midis kanabisit dhe parcelave dhe fabrikave të kanabisit, të cilat në dinim time unë e kemi thënë dhe bashkë, po të kujtohet edhe në fundit, që në Shqipëri janë dy fabrika të përpunimit të vajta shashit. Dhe asë kushu fletë. Pse? Sepse i ka një oligarkë, shumë i fuqishëm, pranë qeverisës që ka dhënë vota, mbështetje, suporte, gjitha, dhe nuk janë banë. Vetëm kur të marrin licencën, do thotë që ja të ke kam, e ka dhe të montuar, e ka të gatshme.
Dhe këtu do të jemi, kush do dalje do të klasi përsëri për këtë që po ju them. Dhe këtë që po ta them e kam shumë të sigurt dhe shumë konfidencial. Do të jemi prap, do të jemi prap në lidhje zoti Musaj për ta diskutuar pikërisht këtë moment. Ndërkohë, dje. Zoti Damian Gjiknuri, zoti Bledi Çuçi që u vendos në vend të zotit Auland Balla dhe një shkarkim i gjithë sekretariatit të Partisë Socialiste. Çfarë u tha në atë asamble që për herë të parë pas 11 viteve qeverisje u bë me dy herë të mbyllura? Pak të nga ajo që kemi zbuluar në si media, nga ato pak burime brënda asambles, mos gaboni, do të shkoni në SPAK. Jo, porosia e kryeministrit. Nuk ishte tamam kështu, unë e përsërita dhe e përsëris përsërin fjalën time, e thash pak më parë që kryeministri na këshilloi që deputetët, kryetarët e bashkive, ministrat të zgjedhin njerëzit më të mirë, më të devotshëm, më të përgjeshëm për të shërbyer vendit. Pra, misia tha është shumë e rëndësishme, por jo për të marrë ato gjëra që nuk e meriton. Kështu që unë mendoj që është një këshill e denjë në momentin e dur. Po, ka më vlerë të shumë pas 10 viteve qeverisë. Partia Socialiste është në mandatin e tretë, nuk ka ndodhur kurrë më parë, vjen pas disa fitoreve radhazi, gjë që të rëgon që populli e mbështet Partinë Socialiste, e mbështet qeverisë në Rama. Unë mendoj që Shqipëria është në rrugën e duhur, pa tjetër që ka shumë punë për të bërë, por është rrugën e duhur. Ka njerëz që gabojnë në rrugës, ka njerëz ndoshta që nuk e kanë merituar besimin e kryeministit apo besimin e qytetarëve shqiptar, por duke pas një pushtet gjyqësor të ndarë nga politika, gjë që për të parën herë ndodhë në Shqipëri dhe ja po shikojmë efektet e parë, rezultatet e parë, unë mendoj që Shqipëria është rrugën e duhur, në rrugën e drejtë, këtë e thonë dhe organizmat ndërkombëtar, e thonë dhe shtetet e bashkuarat Amerikës, bashkimi Europian që mbështet qeverisjen shqiptare. Unë mendoj që qeveria shqiptare ka luajtur një rol decisiv në politikën e jashtme, duke mbështetur shtetet e bashkuarat Amerikës, NATO-n, pra në konfliktet kryesore si në Rusi-Ukrainë, por dhe në vendimarre tjera, që Shqipëria ka qenë antare, është antare e përkohshme e Këshillit të Sigurimit, ku ka luajtur një rol kyç, ku ka mbështetur Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku ka mbështetur të drejtën. Po, por kemi një ishtë të kryeministër të rratisur. Kjo është një ngjarje e rëndë, por kuvendi, qeveria shqiptare, Partia Socialiste, e dha okenë që Prokuria Speciale të vazhdoj arrestimin e ti, hetimin. Unë mendoj që zoti Ahmetet kthehet, pasi ashtu ka deklaruar dhe në përmjet avokatëve ti. Kur të fitoj lirinë? Kjo ka qenë deklarata avokati. Do të kthehet kur të fitoj lirinë? Uroj që ai të dali balë për balë me akuzat dhe të regoj që është i pafajshëm, nëse ai mendon që është i pafajshëm. Në qartë. Dhe drejtësia letë veproj dhe të bëj punën e saj. Nuk me ndohë që gjenda është... A do kthehen lekët shqiptarve apo jo? Kjo është një diskutim që e kemi bërë shumë herë, po do të flasë drejtësia. Ato se qa bëjnë ju një dalin, nuk me intereson juri dhe edhe tjetëri ministri brëndshme, juri dhe zëndës ministri, juri ministri mjedisit, juri në gjithë me radhë, juri deputetit tjetër sekretari për gjithë, ore lekët që do bëjnë, janë lekët e taksa pabuzëve shqiptarë, kur do i kthej? Prandaj, a i që i ka emuruar, që i ka mbajtur, që ka kajtë vite që flitej për Arben Ahmeta si tigri i qeverisë shqiptare, ose duhet bëjë përgjegjësi për shpërdorim dhe tyre, ose duhet dhe apë i logari për papë, ose për bashkurim, qatë dojtë dhe të zirë. Në qartë. Si ka loga kjo, mund të plasë në gjithë kur, gjithë kur, ti po kërkon ligjë për shpife, për medjat, që shpife, në kur a i që vjetë, a i ikën, a i dhe flirë ratat, dhe bëgjumi ratë, merë sa të marë, për si që ka kjo, njëre si fshirë parat të tubat, një tjetër a merë përsi për të liroj bandat e vrasleve në Lezhë, në Shëngjin, një tjetër do të liroj kapet në makinë me qatë aparash, punoj se aksi që vete në pikën doganore, të që, a ka përgjegjësi edhe moral? Është ajo që tha zoti Goduzi pra. Përgjegjësia është e zotit Rama. Po, zoti Goduzi. Më lejo të them diçka, sepse përmenda pak më parë, por për të dhënë hapësirë gjithë kolegëve për të folur. Situata nuk është aqërose, thotë zoti Deliu, megjithëse i takon të flasë në atë mënyrë. Ai s'ka si përgjegjësi në drejtim, është korrekt dhe është i pastër, por çështja qëndron që zoti Rama dhe deputet apo kolegët e zotit Deliu në parlament kanë kryer një rol që mund t'i quash në rolin e bashkëpunëtorit në shumë gjëra që kanë ndodhur aty. Më lejoni të sjell në mendje që parlamenti shqiptar, pra deputetët socialistë, nuk i dhanë okejn prokurorisë për të kontrolluar shtëpinë e zotit Tahiri kur ishte në proces hetimi.
Dhe kjo mund të qojmë bashkëpunëtor me të, sepse i fsheu provat. Është ky parlament i cili po në rastin e heqjes dhënjes së këtij prokurorisë për të marrë në hetim zotin Ahmetaj, e vonoi disa ditë dhe i dha mundësi që ta ratisë. Është ky parlament që ka muaj që zvarrit çuar në gjykat kushtetutë heqjes mandatit zonjës Gjatshka për probleme që ka të bëjnë me që janë në kundërshtim pra që është pallur shoqi i saj investor strategjik, ndërkohë që shoqja është ministre dhe deputete e Partisë Socialiste. Pra, nuk është se zoti Rama i lëshon, i mban, i mbron, atje ku nuk ka mundësi më të dali kundër kësaj drejtësie, apo dhe kundër partnerëve tanë, europianë, ndërkombëtarë, sidomos partnerëve amerikanë, aty pas e thotë, unë e bëra punën time, s'kanë çfarë të bëjmë më shumë. Gjithsesi, unë besoj dhe shpresoj dhe shikoj që ka filluar të drejtësia të veprojë të japë rezultatet veta, sepse sigurisht është një proces, dhe uroj që të vazhdojë edhe më tutje, me qëllim që demokracia të funksionojë, sepse në momentin që njerëzit që kanë bërë dëm, pra kanë abuzuar pushtetin, kanë përfituar fondet më dhaja, kanë lidhje me strukturat kriminale, atëherë këto njerëz qëndrojnë pushtet më gjatë dhe deformojnë çdo proces, edhe procesin zgjedhor diçka më radh. Por pikërisht për këtë arsye zoti Rama e ka mbajtur më safër, sepse ato kanë vjedh mësti sepse kanë vjedh vota. Dhe kjo është deklaruar në raportin ndërkombëtar, sidomos për zgjedhjet 2021 dhe për 2017. Pra të gjitha këto. Të kthehem pak më rapa tek çështja që kemi ne brenda Partisë Demokratike që mundem, që thashë është një proces i pakthyeshëm. Është një proces i pakthyeshëm sepse është një proces që ndodh brenda institucionit Partisë Demokratike. Nisi si nevojë sepse për ngjes sot në orën 19 nëse nuk gaboj do të bëhet edhe mbledhja e thritur nga zoti Gazmend Bardhi. Po do ta them dhe atë. Pra është një proces në një situatë pazakont Partia Demokratike për një vit e ca pa një kryetar të zgjedhur sepse zoti Alibej ishte kryetar i komanduar. Hyri në proces pra kryesia e Partisë Demokratike mori vendimin që të fillojë procesi zgjedhor brenda Partisë Demokratike për kryetarin e Partisë Demokratike sipas parimit një antar një vot. Dhe ky proces u mbështet dhe nga Këshilli Kombëtar, i cili u mbloth dhe mori vendimin plotësimin e komisionit zgjedhor, i cili merret me menaxhimin e procesit. Ndërkohë që zoti Bardhi në cilësinë e sekretarit përgjithshëm ka vendosur dhe çdo veprim që po merr, po i merr jashtë institucioneve. Ai vetë si pozicion është institucion brenda Partisë Demokratike, pra është një zyrtar i Partisë Demokratike, por çdo hap që po merr e ka marrë jashtë institucione. Kur themi institucione, jashtë kryesisë Partisë Demokratike, dje ka pasur një mbledhje të komisionit apelimit etikës të legjislacionit, i cili i ka bërë ftesë zotit Bardhi që të vijë të mbrojë vendimin që i kanë zgjerr, dhe nuk ka shkuar. Zoti Bardhi ka marrë me vete në kundërshtim sepse ai është një zyrtar, e di që funksionon në çdo institucion, vula nuk e merr asnjëri me vete, vula qëndron në institucion, e marr arshiva, e marr sekretaria, aty çdo zyrtar firmon shkesat dhe pastaj vulosen dhe protokollohen dhe ka bërë një thirrje të Këshillit Kombëtar sot. Por sipas informacioneve që kemi, firmat që kanë bletë zoti Bardhi janë firmat ish antarëve të Këshillit Kombëtar, të cilat me dëshirën e tyre kanë shkuar në një subjekt politik tjetër. Sepse Partia Demokratike dhe rithemelimi janë dy subjekte politike të ndryshme tashmë të ndara me rrugë të ndara. Kemi Partinë Demokratike që është në shinat e saj pro-amerikane, pro-europiane, gjithë më radhë, dhe rithemelimi, e cili lindi si një lëvizje, kur zoti Berisha doli në ngrada dhe u preashtua nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe nisi foltorën e famshme që përfundoi me dhe i përkrahur nga element korruptuar brenda sistemit gjyqësor me një vendim domethënë nuk di çfarë emri i vet të zotit Zhukri që i dha vulën atëherë dhe ngriti strukturat paralele dhe tashmë është një subjekt politik vet. Pra në çdo mbledhje që bëhet nga persona të cilët nuk janë antar të Partisë Demokratike, sepse kanë zgjedhur të ikin në një subjekt politik tjetër, është nul. Por dhe më lejoni të them ju dhe shikuesve tuaj që dihen në këtë mbledhje të komisionit, sepse Partia Demokratike, çdo parti është institucion publik dhe Partia Demokratike ka institucionet e veta. Dhe aty kryesia e Partisë Demokratike ka çuar, ka ankimuar lajmërimin e zotit Bardhi. Për parë në sa i lishëm është ai dhe çfarë mund bëhet. Dhe me lejon të them që Komisioni Etikës e ka hedhë poshtë të mbledhje zotit Bardhi, sepse... Nëse e ka hedhë poshtë, a do të zhvillohet mbledhja sot? Po zotit Bardhi mund të bëjë çfarë dojnë, nuk marrin përgjegjësi çfarë bën një individ. Dhe vendimet që do merë do jenë nul. Vendimet janë nul, e para dhe dyta do të them që bazuar në statutin, se zotit Bardhi ka vënë një pikë që bazuar në këtë pikë statutit, unë kam të drejtë me po, e ka statuti për komandimin e një nënkryetari në pozicionin e kryetarit.
Por tashmë ne kemi nga 4 nënkryetarë që ka pas Partia Demokratike, kemi 3 kryetarë dorëhequr, zonjën Duma, zotin Gjek Markaj dhe zonjën Tabaku që ka dorëhequr. Zoti Enkeli Dalibej nënkryetar në fuqi ka qenë i komanduar kryetar dhe ka dorëhequr. Pra kemi një nënkryetar dhe zoti statuti jep të drejtë sekretarit përgjithshëm të mbledh Këshillin Kombëtar vetëm për të komanduar një nënkryetar në pozicionin kryetar. Dhe një nënkryetar që kemi sot është dorëhequr. Pra nuk mund të kandidojë, nuk mund të kandidohet ose komandohet. Dhe kjo pikë nuk i jep të drejtë pra si gjë tjetër, pra si pikë tjetër agjende, vetëm këtë pikë dhe nuk mund ta bëj. Pra nuk mund të jap të drejtë zotit Barit të mbledh Këshillin Kombëtar dhe të emëroj një nënkryetar dhe pastaj këtë nënkryetarin ta komandoj kryetar. Jo, nuk e jep statuti. Prandaj edhe ky të gjitha ato që thash, dhe vendimin e Komisionit Etikës dihet të legjislacionit të apelimit, kjo mbledhje sot është vendim nul. Do të presim të shohim në orën 19. Zoti Musaj, faleminderit. Zoti Deliu, faleminderit. Zoti Koduzi, kënaqësi. Faleminderit. Biseda me ju sot. Të nderuar televizionistë, kemi qenë në këtë bisedë në studio sa i takon gjitha zhvillimeve të aktualitetit politik në vendin tonë. Do mbijojmë të mbetemi te aksioni i zhvilluar ditën e djeshme, por dhe ajo çfarë është dhënë në konferencën ditën e sotme sa i takon aksionit Shqipëri-Itali për pjesën e call centrave dhe arrestimet e kryera në këtë operacion të përbashkët. Kolegen gazetare Olona Kadillari. Olona, të përshëndes. Përshëndetje Denisa. Olona, kemi pas rreth orës 10 të mëngjesit këtë operacion të përbashkët, ku janë arrestuar disa persona, një operacion midis Shqipërisë dhe Italisë. Ajo çfarë nuk u tha në këtë konferencë për mediat? Çfarë ndodhi, si prej sa kohësh ishte në aksion, kjo ajo çfarë ndodhi ditën e sotme dhe personat e arrestuar? Në fakt, ky hetimi i kësaj gjëje ka nisur që në muajin e mos gaboj tetor, ka qenë një operacion në muajin tetor brenda në Shqipëri dhe aty janë bërë dhe disa arrestime dhe më pas ka nisur hetimi edhe në bashkëpunim edhe me Italinë. Pasi call centerat të cilat ishin në Shqipëri, kishin bashkëpunim normalisht ose shtetasit shqiptar që punonin në këto call centra kishin bashkëpunim edhe me shtetas të italian, të cilit ato u jepnin informacionet dhe më pas informacionet përktheheshin në marrje të personave më sakt, të cilët binin prej këtyre mashtrimeve. Skema në cilën ata funksiononin, pasi janë gati 140 kallëzime, janë gati 4.7 milion euro në cilat janë mashtruar, gjithashtu janë 42.000 përgjime, që janë bërë nga muajit tetor tani dhe kanë qenë një bashkëpunim i prokurorisë shqiptare me atë italiane. Skema në cilën ata përdorin është marrja e personave të në përgjithësi me sa informacion kanë pasur në muajin tetor për këtë operacion, ka qenë që merrnin persona të cilët ishin persona të vetmuar, persona të moshuar që mund t'i mashtronin, mund të thoshin që në përgjithësi parat e tyre mund të investoheshin në burzë, ata mund të fitonin shumë para, por më pasi u merrnin parat këtyre personave, këto parat kalonin në llogari bankare, vinin në Shqipëri, më pas shkonin në Lituani dhe këto para nga këto llogari bankare zhdukeshin më pas dhe kalonin në Bitcoin-te, duke u kaluar në Bitcoin-te humb më pas, si mund ta thuash, ndjekja e këtyre parave. Kështu që të gjitha këto pasi mashtronin këta persona, të cilët ishin në shtetas italian, pasi mashtronin, merrnin telefonatat më vonë dhe u thoshin që parat e tyre, cilat janë investuar, kanë humbur. Por kaq ishte dhe më pas gjithçka më pas që ndodhte ishte që nuk merrnin më kontakte. Kjo ka qenë pak a shumë skema që call centeret shqiptar përdornin. Madje në njoftimin që solli pak më parë SPAK-u ishte që kishte edhe një këshill për gjithë call centrat, sepse nuk mund të përfshim të gjithë call centrat, sepse ne dimë që kemi njerëz edhe tanë dhe njerëz të afërm të cilët punojnë edhe është vetëmja mënyrë në mund të themi në Shqipëri për momentin për ata persona që pasi mbarën shkollën e lartë nuk gjenë dot punë, është vetëmja mënyrë për të gjetur dhe për të punësuar. Kishte një këshill që nëse pronarët tuaj do ju detyrojnë të bëni këtë gjë, ju lutem shmanguni, pasi normalisht do ketë edhe penalizime, ashtu si që ka pasur deri tani. Kështu që besoj deri në këtë moment e ky është pak a shumë skema edhe. Qartë, ndërkohë, Auluna, nga burimet e tua brënda SPAK, përveç personave të cilët janë arrestuar, ka të tjerë të cilët janë në hetim? Po padyshim që është një rjet normalisht i madh dhe padyshim që persona në hetim besoj do ketë, pasi realisht pas këtij operacioni nuk kam tentuar të marr më shumë sepse
po e lem në kuptimin e thënë as pak, un po e lem të marri pak pak veten pas ti operacioni, sasi ka qenë ka pas dy operacione sot spaku edhe realisht duhet lavdruar për këtë gjë, pavarësisht gjërave të tjera që mund të ketë në underground, domethënë. Absolutisht, pikërisht për operacionin, folëm për dy operacione. Së pari ky i konferencës së ditës së sotme ku është njoftuar ky operacion i përbashkët Shqipëri-Itali, dhe ndërkohë, ajo ku pati arrestime të rëndësishme në Shkodër, Kukës, por edhe në Tiranë. Persona të rëndësishëm të lidhur me drejtësinë janë vënë në prangat, nëse mund ta quajmë kështu, të spak. Prokurori i Kukësit, Aulona, prej sa kohësh ishte vënë në përgjim dhe në hetim prokurori i Kukësit, por sigurisht pa lënë pa përmendur edhe ish drejtorin e rëndësishëm me një detyrë të rëndësishme, i cili para pak ditësh ka marrë një tjetër detyrë. Po, është kërkuar Olton Bistri, është ka pas disa detyra, ka qenë në fillim ka qenë shefi komisariatit numër 2 në Tiranë, më pas ka qenë në Lezhë, ka qenë në Durrës. Ka qenë në Durrës në fillim, më pas ka qenë shefi komisariatit numër 2 në Tiranë, ka qenë në Lezhë, ka qenë shefi operacionales dhe së fundmi në 21 korrik në Moskavoj është shkarkuar nga detyrat dhe është vendosur në drejtorinë kundër krimit. Njëri nga personat e arrestuar, gjithashtu një tjetër e arrestuar është ose më them drejtuesi prokurorisë Kukësit, i cili Xhevahir Lita, i cili është pjesë e këtij operacioni, por gjithashtu kemi të arrestuar edhe një biznesmen, Plum Gjoka, që së fundmi realisht shumë akuza janë hedhur në drejtim të atij, shumë qoftë nga opozita apo qoftë nga eksponentë e opozitës, janë edhe shumë akuza në drejtim të Plum Gjokës për shkak edhe të tendereve që ai përfitonte nga qeveria. Gjithashtu kemi të arrestuar edhe dy shpunojës policie, një Ardit Hasanbegaj dhe Edmond Preka. Këto janë personat arrestuar deri tani nga ky operacion, ndërkohë që janë shpallur në kërkim Asmer Bilali dhe Behar Bajri. Spaku ka qenë në fakt shumë hermetik. Madje edhe në emrat, ka qenë shumë hermetik sepse pasi në fillim u tha që është arrestuar Bilali dhe më pas me burimet është vërtetuar që nuk është arrestuar dhe është person tashmë i shpallur në kërkim, ndërkohë që për të ekziston edhe një masë siguri arrest shtëpie në Mosgaboj, më herët për gjëra të tjera, domethënë për akuzat të tjera. Ndërkohë që Oltioni, Xhevahir Lita, Ardit Hasanbegaj, Edmond Preka, gjithashtu edhe Plum Gjoka, aktualisht janë të arrestuar. Ka qenë një operacion i spakut, por ka qenë realisht fakti që edhe policia ka qenë paka shumë, jo shumë persona e kanë ditur dhe brenda policisë, pasi shpeshherë spaku ku bën operacionet të tila është pak i rezervuar, qoftë edhe në policisë, sepse ka pasur shpeshherë edhe fakte që janë të konspiruar, janë rrjedhur informacionet, por që le për dyshuar edhe fakti që jashtë në kërkim Asmer Bilali dhe Behar Bajri, sepse të paktën Bilali duhet të ishte në arrest shtëpie dhe duhet të ishte person i cili duhet të kontrollohej, për shkak sepse nëse kishte këtë masë siguri arrest në shtëpi, duhet të ishte person në cilin policia duhet kishte ushtruar dhe shpesher kontrole për të vërtetuar nëse ishte apo jo në shtëpi. Por gjithsesi thash, është një operacion që është shumë i cunguar me informacione për shkak se edhe personat të cilët janë arrestuar dhe personat të cilët janë pjesë e këtij operacioni janë persona me pushtet. Ka pasur një reagim nga ministri Brendshëm Balla për këtë operacion, por që të shohim sepse doja të cekja pak duke qenë se jemi në operacione, dhe cekja pak të edhe një njoftim të fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit një ditë më parë, kështë është ku lajmëron të gjithë shtetasit e vetë, që duhet të kenë kujdes, pasi Shqipëria nuk ka një sigurit madhe, edhe kjo gjë duhet të reflektoj tashmë, për derisa Departamentit Amerikan të Shtetit lajmëron shtetasit e vetë që të kenë kujdes, pasi kemi parë së fundmi që kemi rritet numrit të turistëve të huaj në Shqipëri, edhe kjo ose kjo këmban alarmi që jep Departamenti i Shtetit duhet që të reflektohet në policinë e shtetit, por gjithashtu edhe në prokurorit, jo vetëm të spakut, por edhe në prokurorit e rreshteve. Absolutisht po, do duhet presim. Realisht, dhe realisht është një, për cilin do prej nesh që jeton në Shqipëri, perceptohet realisht një ndjenjë frike, sepse ne, ju e dini që ne jemi shumë të lidhur me faktin që çdo deklaratë dhën nga Amerika apo Departamenti Amerikan, por ne merret shumë seriozisht. Dhe fakti që ata kjo edhe për faktin që ata kanë një sistem drejtësie realisht të fortë, edhe kjo bëhet me besueshme për ne shqiptarët. Kështu që edhe kjo
këmban alarmi që vjen nga Departamenti Amerikan i Shtetit le për dyshëruar që në Shqipëri siguria është në nivel jo të mirë. E qartë. Po, shumë të keq, po e bëjmë më shumë. Dhe duhet presim në fakt Aulona një reagim sa i takon që kreu të qeverisë shqiptare, sa i takon kësaj shuplake të dhënë nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Aulona, faleminderit për gjitha informacionet e dhëna për këto dy operacione të rëndësishme të drejtësisë së SPAK. Të nderuar televizionistë, me Aulona Kadillarin, kolegen gazetare, kemi qenë në këto lidhje të drejtë për drejtë, një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak. Kemi rikthyer sërish në Breaking me mua ditën e sotme në studio antari i kryesisë së Partisë Demokratike, zoti Roland Beko. Zoti Beko, faleminderit kënaqësi. Faleminderit për ftesë. Zoti Beko, zhvillime të shumta edhe në brenda Partisë Demokratike. Konkretisht rreth asaj Partisë Demokratike zyrtare, ndërkohë që dy ditë na ndajnë nga zgjedhjet që do të mbahen brenda kësaj force politike. Së pari dua t'ju pyes për fushatën elektorale dhe për deklaratat e zotit Lulzim Basha dhe programi që ka shpalosur gjatë kësaj fushate elektorale. Përse, së pari, ajo që përbën interes për në mediat ka ruajtur këtë profil të ulët zoti Basha, duke mos dalë në media dhe t'i përgjigjet gjithçka që është nga ana tjetër, brenda fragmenteve në Partinë Demokratike. Së pari dua ta filloj këtë intervistë me përgjigjen e asaj që ju thatë që ngjarje të shumta në Partinë Demokratike. Ka 2 vjet në fakt që Partia Demokratike është temë ditës për opinionin publik shqiptar dhe kjo ndodh për faktin se zhvendosën një pozicion delikat që nga koha e shpalljes në ngrada zotit Berisha dhe pezullimit tij nga ana e zotit Basha. Në fakt duket sikur është mitre madhe kjo PD-ja. Sepse po prodhon vazhdimisht shizma ku gati është kryer që çdo njeri që ka një lloj oratorie në kuptimin e ligjërimit publik ose politik është mendon se është në gjendje të bëhet kryetar partie, të bëhet drejtuesi kësaj partie. Në fakt Partia Demokratike për një vit e gjysmë kur zoti Basha dha dorëqen në marsin e vitit kaluar duket sikur u fut në frigorifer. Nuk zhvilloi aktivitet politik, nuk ishte prezent në jetën politike publike të vendit, për ashtu reagimet nëpërmjet grupit parlamentar në parlament, por si parti politike nuk prodhoi asgjë, madje nuk kishte aseli deri disa ditë para zgjedhjeve lokale. Në këto kushte ka një hierarki përgjegjësish pse partia u klasifikua e tillë, pra u fut si e ngri në frigorifer. Dhe këto përgjegjësi fillojnë që nga nën kryetari i cili u komanduan postin e kryetarit dhe tek sekretari i përgjithshëm e pastaj kryesia kështu me radhë. Por të paktën te kjo bërthamë e elitës politike të partisë e cila kishte për detyrë funksionale në bazë statutit ta bënte Partinë Demokratike aktive. Natyrisht unë personalisht kam qenë midis këtyre personazheve, drejtuesve të lartë të Partisë Demokratike, duke insistuar vazhdimisht edhe në duke bërthiri edhe nëpërmjet studioj televizive, po edhe në kontakte drejt për drejta mesazheve kështu me radhë, dhe unë dhe shumë tjerë anëtarë të kryesisë dhe demokrat që kemi kërkuar Partia Demokratike të bëhet funksionale. Pra të mblidhet kryesia, të mblidhen strukturat e saj, të bëhet inventarizimi i partisë, të shikohet çfarë ka nikur, çfarë ka ngelur në parti. Dhe nëpërmjet të drejtës statuore, sekretari i përgjithshëm, bashkëpunim me sekretarët e dekve, të bënte dhe listën e antarësisë partisë. Gjë që nuk ndodhi. Madje, sekretari i përgjithshëm ka për detyrë, nuk e jam këtu për t'i bërë kritikat armiku të radhës, në thonjza, Gazbardit, për kundrazi, jam këtu për të thënë disa të vërteta, cilat ka ardhur kuaj që thuen, se çdo gjë ka kohën e vetë për të thënë. E vërteta është që sekretari i përgjithshëm nuk bashkëpunonte me kryetarin e komanduar, në detyrë zotin Ali Bej. Dhe nuk mirëshin vesh me njëri tjetrin. Mua shpesh më është dashur që takoja njërin, shkoja ja thoja tjetrit, nga tjetri kthesha dhe ja thoja përsëri atij që nga pika e nisjes. Është e njëjta situatë me zotin Basha? Jo, nuk është e njëjta situatë, por duhet të them këtë që ne kërkonim në atë kohë mbledhje kryesia, këta thonin, nuk e mbledhin dot kryesin se njerëzit nuk vinin, janë tulatur etj. Pra, nëpërmjet sulmit të vazhdueshëm që bënte Berisha, Fortoria, mediat e kështu me radhë. Po unë shikoja që më shumë anëtarë të kryesisë dilnin për televizione. Pra, ata s'kishin frikë dilin televizionet dhe deklaroheshin publikisht, si kishin frikë të mblidheshin dhe të funksionon dhe partia. E para, e dyta, këthoshin mblidhe këshillë kombëtar, jepi legitimitet në kryetarit në detyrë, pra të komandoj si kryetar, sepse e vetëmja pikë që jep statuti, pra e vetëmja drejtë jep statuti sekretarit përgjithshëm, është pikërisht sekretarit përgjithshëm mbledhin këshillin kombëtar dhe të komandojnë në detyrë në kryetarit një nga nën kryetarët.
Gjë që zoti Bardhi asë të nuk e bëri. Ndërkohë, jemi sot në kushtet, kur jo një, po janë gati në lirën 3 këshilla komtare. Do edhe në mblodhëm në këshillin komtar, me vendim të kryesis partiz për qeljen, për plotësimin e antarve të komisionit zjedor, dhe disa të tyra tjera, derë zoti Bardhi sot dhe thotë ja, nuk erdi sekretari përgjishëm në mbledin e kryesis, nuk erdi asë në mbledin e këshillin komtar, dhe sot paralelisht kërkon në mbledin e këshillin komtar me qëllimin që të pengoj zhvillimin e procesit të zgjedhjeve për kryetarë partije. A do të arri? Procesi i votimit i zgjedhjes së kryetarit partisë është një proces i cili buron nga vendimi i kryesisë së Partisë Demokratike. Mirë, po kur del vetë sekretari i përgjithshëm dhe disa anëtar kryesie, deputet apo jo, dhe nuk e njohin vendimin e kryesisë, do të thotë që këtu ka mbaruar e drejta morale dhe ligjore, gjithashtu e kujdo që të marri përsipër ti kundërvihet kryesisë që është legjitime në detyrë dhe ka kuorumin. Pra, ka marrë vendim konform statutit. Nuk thot gjikundi statuti në asnjë gërm të vetën, ku është këshilli kombëtar ai i cili duhet të bëj çeljen e fushatës zgjedhore brenda Partisë Demokratike, si për kryetarin, si për strukturat. Përkundrazi, kryesia ka drejt, ka të gjitha ato kompetenca të cilat nuk i ushtron këshilli kombëtar. Qartë. Dhe në rastin konkret, me që këshilli kombëtar nuk është ai që ta ketë përcaktuar të zezëm i të bardhë që Këshilli kombëtar duhet të bëj procesin, të nisi të japi dritën e jeshile çeljes procesit të zgjedhjeve, atëherë kryesia ka ushtruar këtë kompetencë. Pra, në të gjitha pikpamjet, zoti Bardhi është vendosur gabim. Pse e bën zoti Bardhi këtë përgjigje duhet ta japi vetë. Mënyra se si e sillen sot me Partinë Demokratike, natyrisht për mua dhe për shumë demokratë tjerë, të cilët nuk jemi partizan të njërit apo tjetrit në mënyrë nominale, pra të një individi apo tjetër individi në këto kuptim, në Partinë Demokratike, qoftë ky dhe kryetari i partisë, kjo na qëndron rënd. Na qëndron rënd se kemi një vit e gjysmë që u lodhëm duke rezistuar që të jepnim zë, të jepnim frymë dhe të ta ruanim Partinë Demokratike nga eliminimi, të cilin në radhë parë kërkonte vetë Sali Berisha, i cili natyrisht u kthye që ta merrte gjithë Partinë Demokratike dhe ta fuste në atë këtë lloj, domethënë ta fuste në atë lloj udhje ku Partia Demokratike të qëndron e izoluar, si që vazhdojnë të jetë pjesa e Zotit Berisha nga faktori ndërkombëtar dhe refuzuar nga shqiptarët, sepse nuk e gjikojnë dot si alternativ. Ne këtë kemi dashur, ne kemi dashur që së bashku me Zotin Gaz Bardhi dhe tjerë, cilët pa tjetër kanë vlera, kanë merit në Partia Demokratike, por jam i çuditur se bën një sjellje të pa imaginushme në zjet e fundit, ku nën kryetar, sekretari përgjishëm, antartë kryesis, deputet, në vëndë në mështesin muat pak si kandidati Partia Demokratike, dalë në Tiran, natyrisht në kushtë shumë të vështira, pa një kokër leku, donën dhe punuan kundër, nuk më mbështetën, por për mbështetën kandidatët e partive tjera, dhe një prej tyre, kjera kandidati i Lirmetës, kjera kandidati i Nongratës, kemi qenë demokrat, po më kemi qenë, bashkë kemi qenë i parti, po jemi ndarë, si që janë me mira familje, cilat deri dje buri me gruan ka qenë së bashko, por marim vesh që janë divorcuar. Dhe kur divorcuar, se cili shikon punë në vetë, pra nuk janë një, janë dy. Atëherë, fëmijët do zgjedhin me cilin prind do të rinë. Këto janë procedurat kur ndodh një divorc. Do rinë me nënën apo do rinë me babain? Në rastin konkret, zoti Bardhi me ku ka zgjedhur të qëndrojë? Zoti Bardhi është duke kërkuar, mendoj unë, në vendin e tij. Me kë do të shkojë? Do të shkojë me nënën apo do të shkojë me babain? Nuk di cili është nëna dhe babai në rastin konkret, Berisha apo Basha, apo Berisha i bie diet babai, Basha i bie diet nëna. Për shkak të historikut dhe raportit që kanë pasur në PD. Kështu që zoti Bardhi me sa duket ose do të dalë më vete. Nuk do të shkoj asnjë në nas me bar. Do të thënë, përveç këtyre tre fragmenteve do të krijojë një fragment i katërt. Do të thash, nuk e di, nuk kam të dhënë, po thash ndoshta mund ndodhi, prandaj thash që PD-ja mitre madhe. Nga PD-ja dalin vazhdimisht, PD-ja pjell vazhdimisht, do të thënë një individ po pa që artikulon mirë, do të thënë në televizor i mbushet mendja që është gati për kryetar. Do unë besoj që këtu është Elbi. Unë mendoj që ata e lan Partinë Demokratike, mendoj unë tani, është opinioni im duke si deduksion për shkak të analizës që kanë bërë kontakteve të atyre që mund t'i them dhe mund mos i them. Publikisht, kam më vërej që, po, këta zotërin kam pasur ambicje për të qenë kryetar partije. Ndoshta këta dy dhe më shumë, se sa këta dy. Kur them këta dy, them në drejtën e vetën Keleta Alibej, por i cili e mori përgjegjësinë edhe Adoreqen. Dhe Adoreqen dhe sot është kontribues për Partinë Demokratike që ajo të ringrihet. Dhe pati një merit shumë të madhe se të paktën ruajti grupin parlamentar dhe nuk e la grupin parlamentar të shkonte tek Berisha, bashkë me zotin Bardhi dhe të tjerë, nuk diskutohet. Si ai meriton këtu. Por ama u nda në sjelljen në qasjen që patën për zgjedhjet lokale, ku vetë sekretari i përgjithshëm nuk bëri asnjë përpjekje që Partia Demokratike dilte me 61
kandidat. Për kundrazi, shkoj dhe bëri negociata me partin tjetër të, që përfaqësohet nga Zoti Berisha, pa e mbledhur kryesin, pa u konsultuar me kryesin. Është detyrim, meqense sot bëhet si dashnor i zjarrt i statutit të partisë, ai duhet vinte të respektonte statutin e partisë nga fillimi në fund. Jo kur të intereson zjarr statutin, kur nuk të intereson e shkel statutin dhe nuk e zbaton atë. Pra un jam un kam le të them një respekt shumë të madh për politikanët, të cilët janë koherent dhe janë koherent me qëndrimet e tyre dhe janë të vërtetë. Tani qasjen ndaj statutit duhet ta kesh reale, pse statuti ty të thot si sekretari i përgjithshëm. Sekretari i përgjithshëm ka për detyrë funksionale të përditshme të mirret me organizimin e Partisë Demokratike. A e ka bërë Zoti Bardhi këtë? Nuk e ka bërë për një vit e gjysmë. Nuk e ka bërë. Nuk e ka bërë. Pse s'e ka bërë? Të na i thot. Unë i bëja shpesh pyetjen atij Roma, pse lini PD-n, pse se bëni parti funksionale? Doni që ta lini kështu që të vi bashkë ata marrin, keni bërë një kompromis me atë? Do të thonë të ngelesh, të ngelesh dhe të kthehet ky ta marrë apo doni ta merrni vet? Fuaj më vëlla, po ke qëllim që do ta marrësh tuaj, unë dua të bëjmë kryetar partie. Do tentoj të bëjmë kryetar partie. Po bëj partinë funksionale, se ke gjitha mundësitë, po të ishte inteligjent. Kishin rastin më të mirë kur Basha si nuk ishte aty. Si Enkel Edalibej, si Gazbardi, si Jori Datavaku, si kushdo tjetër që ka dashur të kandidojë për kryetar partie dhe kishin instrumentat për të krijuar networkun e duhur të mbështetjes brenda partisë, ta bënin. Nuk e bën dot as këtë. Dhe unë dyshoja se këta Enkas nuk e bënin këtë gjë me qëllim që të lejonin të japnin partinë në sini Zotit Basha. Tani na del që nuk pas kanë qenë në kompromis me Zotin Basha dhe shumë që s'kan qenë në kompromis, po pse nuk e bën të paktën për veten e tyre? Dhe kjo është pyetje që u si jap dot përgjigje sot. Këtë duhet të sqaroj Zoti Basha, jo Zoti Bardhi, jo të dali sot, ai thash dhe njëherë, është në drejtën e tij, është zgjedhja e tij, dali të bëj çfarë doj. Unë për veten time nuk e bëj dot që me një njerëz me të cilin kam qenë shumë afër dje, të dal sot dhe të them që unë di shumë për ty, po ti pas më plotësove tekat e mia, unë do të zgjerë publik. Tani, e di kur ndodh kjo? Uroj që ti mos të zihesh ndonjëherë me burrin tënd dhe mos të hipi inati dhe thuash burrit çiko, se po më ndave, unë do të nxjerr të gjitha çdi për ty në publik dhe anasjellta sot dhe ai për ty. Do të thënë, kjo është gjë më e keqe që mund ndodhi qoftë edhe një çifti. Jo më pastaj bashkëpunëtorëve në parti. A, çfarë është politike dhe çfarë dëmton interesat publike natyrisht duhet dalin. Po çfarë është personale? Po pritot drejtë e mori çdo njeri e ka kasafortin e tij aty, domethënë se pak të kasafort nuk ka as autoritet. Të bie edhe misteri, domethënë, në humbet misterin. Apo, kështu që në këto kushte kjo është e pamoralshme. Është e drejtë e tij, natyrisht e drejtë e tij. Le të shkoj sa doja, ai e di vetë çfarë do të bëj. Ndoshta Berisha ndoshta mund të ketë nevojë për Gazbardin. Unë kam filluar ta mendoj këtë gjë. Dhe po si ka shkuar në mend Gazbardi, le të ja thotë kush që e tha Bland Beko në televizor që Berisha ka nevojë për Gazbardin. Pse? Edhe për tipa si Gazbardi, sepse Gazbardi është djali i Zotit, nuk është i pa Zotit. Dhe atje ku u bë sekretar i përgjithshëm nuk u bë kot. Vërtet s'kishte background në të kaluar në parti si figurë politike, po krijua si një figurë. Është një figurë që e rëndësishme. E rëndësishme. Siç janë edhe të tjerë, nuk them për ato. Zoti Krishnik Çollaku për shembull, ka të rjetën që investon në Partinë Demokratike, është njëri me integritet, me dinjitet, Oriola Pamburi, e qëndrueshme. E qëndruan në fushat elektorale, i kanë pasur në krah, kanë mbështetur partinë, janë të qartë, e dinë çfarë duan, janë të ndershëm tek e fundit e kështu me radhë. Dhe figura të tjera, por ama konsistenca të jep respekt, të jep autoritet, të krijon një figurë të plot. Pse ka nevojë Zoti Berisha? Zoti Berisha ka nevojë se figurat që ka brenda partisë i ka ezauruar. I ka ezauruar qoftë edhe me faktin që i nënshtroi. Ka dhe atje potenciale. Që po ti lësh të lirë dhe ata mund të manifestojnë. Pata zgjodhin të qëndrojnë në ombrellën e Zotit Berisha. Të jenë jesmen të Zotit Berisha. Asnjëri nuk ka individualitet. Edhe pse mendojnë, unë e di që ata mendojnë. Ata e dinë që e thon ata që nuk kemi të ardhmen e Zotit Berisha, por rin aty dhe presin që Zoti Berisha të ketë qafje politike edhe takti marrin partinë, por nuk ndodh kështu. Berisha atë pjesë të partisë që ka me vete e zotron. Dhe është ai i cili do ta lërë testament. Unë mendoj që Zoti Berisha nuk do ta çojë partinë te Zoti Gazbardi apo tek dikush tjetër. Për kushtet në të cilat e mori Partia Demokratike dhe pse i duhet ajo pjesë e Partisë Demokratike Zoti Berisha që mori, për të qenë sakt, e mori, unë them do t'ia lërë o Zenit o Niprëve të vet. Po nuk e çon partinë jashtë familjes sepse është në paranojë sot. Se kushdo që të këdo që të vendosë jetë në aty në mbrapa, nuk kam besim ai që do të mbështesin apo do t'i ruajnë ato çka do të ruaj në raport me të tretët, me drejtësinë apo me ndërkombëtarët e kështu me radhë. Por ama Zoti Bardhi Berishës si duhet. Dhe kam përshtypjen që edhe ndaj ndihmon sot e do ta ndihmoj që të ketë antar të Këshillit Kombëtar të Berishës, të jenë dhe antar të Këshillit Kombëtar të Gazbardit. Prandaj thotë Gazbardi janë të gjithë demokrat. Po mo të gjithë shqiptar jemi, po jemi të ndryshëm nga njëri tjetri. Të gjithë demokrat jemi, po jemi me parti të ndryshme. Se demokrat është dhe një që është socialist sot. Nuk është
Nuk besoj se ka më socialist që të jenë enverist. Enveristët kanë dalë më vete. Kështu që janë demokratët, po më demokratë janë, po janë një parti tjetër, janë në koalicion me Ilir Metën, dhe statutin, në cilin ka dhënë vetë kontribut Zoti Bari, thotë që po ishe antar i një parti tjetër, dhe po ishe antar i një forumit i parti tjetër, baron se qënëri antar i forumit dhe i partiz në cilin ti ke qënë parë. Po brefushat për një parti tjetër, baron se qënëri. Ka thënë Zoti Bari, dhjenë konferenë shtypje, dhjova vetë, që dikush që është afër bashës, ose është në këshillin kombëtar që ne e mblodhëm në datën disa ditë më parë, pas ka dalë dhe ka thënë që ai në fushatë elektorale do mbështesi Erjo Melin. Dhe ky personi, nëse vazhdon të jetë antar i këshillit kombëtar të Partisë Demokratike, duhet të largohet nga këshilli kombëtar, duhet të pezullohet nga ky pozicion. Dhe pasaj, në bazë të procedurave që ka partia, të shikohet dhe qenia do qëndroj antar partia apo do qëndroj antar partie. Ne nuk jemi natyrisht të prirur që të largojmë njerëz, ne duam të afrojmë sa më shumë njerëz. Po kur individi me dashje gabon, sepse bën llogari dhe kalkulime që nga këtu do të gjejë një pretekst për të larguar dhe për shkuar diku tjetër, është në drejtën e tij të shkojë. Zoti Biko, faleminderit. Do të presim të shohim çfarë do të ndodhë sot në orën 19, atë kur zoti Gazmend Bardhi ka njoftuar mbledhjen e Këshillit Kombëtar dhe më pas sigurisht të thashë hapur. Është një saksim. Është nul për Partinë Demokratike sepse dje komisioni i apelimit, i etikës dhe i apelimit. Na i thave zoti Koduz. Po, ka marrë vendimin që në bazë të argumenteve të parashtruara e nxjerr nul. E nxjerr nul sepse nuk ka drejt sekretari i përgjithshëm në mbledhje Këshillit Kombëtar përveç se sa në rastin kur duhet që një nën kryetar ta komandojë për kryetar. Nuk jemi në këto kushte sot. Të gjithë nën kryetarët kanë dhënë dorëheqjen. Ska nën kryetar, nuk ka çka komandon. Dhe Këshilli Kombëtar nuk mund të devijoj dot trendin e ditës dhe me këtë truk, me këtë hile dhe ky është marifet. Dhe një politikan i ndeshëm nuk bën marifete, po i dep të drejtës përballë. Pra, ishte burr, ishte i zoti. Kishte shumicën, po të mlidhte firmat me 1/4 që siç e jep statuti, të mlidhte Këshillin Kombëtar. Mirë, po duhet të kalojnë në kryesi dhe duhet marrë vistën në kryesisë për këtë gjë sepse jemi në mungesën e vakancës të mungesës së kryetarit të Këshillit Kombëtar. Atëherë kush do të drejtonte këtë mbledhje? Duhet kryesia të caktoj të japi tagrin dikujt që të drejtojë mbledhjen e Këshillit Kombëtar. Pra është totalisht nul, është në shkelet e rënd, domethënë ka humbur arsyen, ka humbur logjikën, nuk e di pse e bën. Po ti futesh tik pas shpinë e partisë në këto kushte nuk kanë drejtë për zotin Basha unë më shumë se sa ata. Kur ata përgjafoheshin me zotin Basha, unë kam qenë kritik nga zotit Basha. Por ama janë demokratat ata që zgjedhin dhe është faj këtyre që nuk arritën të ngrihen lartësinë, që do bëshin lartësinë të tillë, që do bëshin mend anëtarëve të partisë që po, këta ishin ndenj për të konkuruar dhe tek e fundi le të futeshin ngarë me zotin Basha. Se unë betohem këtu në këtë studio, ua kam thënë dhe personalisht, po të votojë zoti Bardhi me zotin Basha, unë do votoja zotin Bardhi. Në kushtet kur zoti Bardhi do kishte pronuar në fushat elektorale për Partinë Demokratike, për kandidatin, jo për mua personalisht, nuk e kam personale. Por nuk e bëri këtë gjë dhe që këtu natyrisht nuk mund të merr dot mbështetje se ka rënë konflikt me statutin e Partisë Demokratike dhe me frymën e Partisë Demokratike. Me qartë zotë. Dhe e fundit është kjo, u përfitoi nga rasti me që më ftuat në studio dhe erdha në këtë vap, t'u bëj thirrje demokratëve që në datën 9/29, pra pas nesër për 2 ditë, ditën e shtunë, të marrin pjesë masivisht për të votuar për një nga alternativat në garën për kryetar, të zgjedhin kryetarin sepse Partia Demokratike e ka nevoj urgjente, një orë më parë, zgjedhjen e kryetarit dhe kompletimin e saj me gjitha strukturat e dura për të qenë një parti funksionale dhe për të qenë alternativë qeverisë për zgjedhjen. Nesër keni heshtjen zgjedhore, të shtunën sigurisht do të jemi live për të ndjekur të gjithë procesin ku do të zgjidhet kryetari. Zoti Biko, faleminderit. Faleminderit ju. Ishte shumë kënaqësi biseda. Gjithashtu, faleminderit. Një hapësirë publicitare të nderuar televizionistë, rikthehemi pas pak me Petro Koçin. Jemi rikthyer në breaking për të shkuar drejt për së drejti në SPAK me zotin Lefter Maliqi. Ja sa po mbarova deklarimet në SPAK pranë Tuzëve dhe prokurorit Dritan Premçi. Për dy kallëzimet që unë bëra ditën e premte për kreun e bashkisë Ajdarin e Rilindjes, të cilët ja u kanë thënë që është më keq se gjici i Kuksit,
edhe për oligarkun Salillari, të cilët në rastin e parë ishte një dhurat për 20 milion lekësh, 15 pound para një viti për të ndërtuar një rrugë, banorët, fëmijët e fshatit Frashër, ja kanë dhuruar bashkisë Kuçov, dhe kanë bërë, me këto lekë kanë bërë një rrugë i njëti rast si ish kryetari i bashkisë Fusharës, me prova dhe me fakte të shumta, SMS, video dhe deklarime, të cilat për shkak të hetimit me fjalë unë i dorëzova në SPAK. Por duhet ju them, ashtu dhe për oligarkun Salillari, për 2 km asfalt mbi asfalt, tender korruptiv në kohën e fushatës pa procedur, dhe ju e dini shumë mirë që unë kam bërë 6 shkallëzime dhe 2 ka bërë Partia Demokratike, për oligarkun Salillari dhe këtë hajdarin e partisë, por unë duhet ju them që shpresoj dhe besoj që prokurori Premçi, me këto provat të pakundështueshme, për shkak edhe të origjinës time, si ish drejtues policie, jam kthyer tani në profesion pothuajse, ish drejtues policie në Veri dhe në Jug, ish drejtues i burgjeve, apo dhe deputet prej 7 vitesh në Parlamentin e Shqipërisë dhe ish drejtues vendor në Berat në komunën më të madhe në Otllak, i kam dhënë prova të sakta për dëmtim pronës, për korrupsion pasiv, korrupsion aktiv, shpërdorim, mosdeklarim, falsifikime, abuzime dhe përdhunim ndaj qytetarëve në mbrojtje të pronës së tyre. Ky prokuror, fatikisht, pas ka dhe një çështje tjetër që ka 2 muaj, nuk e di, shpresoj që mos ketë ndikim nga ministër apo ish ministër, lidhje me Kuçovën, apo dhe nga pushteti dhe leku i këtij ish fatoninës së oligarkut Salillari, sepse ky ka, pas ka dhe në edhe fshejen e dënimit 4 muaj, duke qenë prezent në gjukatën e Janinës, në formularin e dekriminalizimit të këtij kryebashkiaku Kukull, i cili është vendosur nga politika dhe vetë raporton tek ta për çdo abuzim me taksat e qytetarëve. Por çfarë u pyetët nga SPAK-u? Por nga SPAK-u unë u pyeta për këto dy që u thash, Salillarin, tendri korruptiv, edhe për rrugën mbi 20 milion lek dhurat nga qytetarët që janë në Londër, djemë të fshati fshatër dhe është bërë nga bashkia, ku qovë shpërdorim i pasër, korupcion pasiv i pasër e gjitha me radhë. Por, duhet ju them, dorëzova provat, do dorëzoj dhe provat të tjera dhe me numra dhe me memo dhe me postim ditën e anë për sëri në SPAK. Por, çfarë duhet ju them? Për shkak të profesionit, më kujtohet shpreja, ju e dini shumë mirë si media, para 2-3 vjetësh, ku kreu i mafjes shqiptare tha, kriminelet engëshin kokat e njëri tjetrit. Tani ka ardhë momenti që rilindja po a kokat e njëri tjetrit. Dhe ky SPAK që unë besoj të paktën 70%, se organet e tjetë drejtësis janë të kapra, institucionet janë të kapra, po ky po vepron, një plumb të partisë e arrestuan sot, prandaj po them që dhe ky plumbi tjetër gati, është edhe plumbi i partisë që u arrestua firma Gjoka, ishte mik i familjes së mafjes së shqiptarve, por duhet ju them, çfarë thoshte ky kryekoka e mafjes? Edhe pse kam u besim të SPAK-u? SPAK-u tani po i vetë tritolin rilindjes, pemës rilindjes, dhe ka filluar t'i krasisin në kemët dhe në kratë. Gjithë bashkëpunëtorët e këti, krau majtë dhe krau djathë, Ametaj, Tairi dhe së shpeti Gjiknuri, po përfundojnë në burgjë. Në burgjë, dikush i arratisur, dikush rreshpjet, dikush gati letrat e tjera. Kali i Kuksit, që e dini shumë mirë, ku kjo thoshte e krye kali jam unë, u futë edhe i burgë që ju e dini shumë mirë. Dhe përveç kësaj, i dini shumë mirë vllajti i Gjushi, koka i vogël, Blako, se koka i madhe është në Surrel. Unë ju thashën e parë dhe dëgjova dhe këtu, dhe besoj që së shpeti edhe ky të dhënat janë që do përfundoj dhe ky edhe në drejtësinë shqiptare, por edhe në drejtësinë amerikane. Në datën 4 më keni përsëri këtu me disa denoncime të forta, korruptive, me fjalë ndaj, jo vetëm oligarkut Salillari, po dhe ndaj ish ministrit Çuçi. Dhe ju e dini shumë mirë, që një nën... Shumë për të komentuar, jo vetëm këtë deklaratë të zotit Malishi, por gjithë shka që ka ndodhur ditën e djeshme dhe jo vetëm e mua në studio, deputeti socialistë, zotit Petro Koqë. Faleminderit, kënaqësi. Mirësoj gjithë.
Damian Gjiknuri, Bledi Çuçi dhe shumë e shumë zyrtarë të tjerë për të mbërritur deri te koka që është kryeministri Edi Rama ka theksuar. Zoti Lefter Maliçi në fjalën e tij në denoncimin e bërë në SPAK, por që me datë 4 ka theksuar, do të jem sërish këtu për të tjera denoncime të mëdha. Një reagim nga ana juaj si përfaqësuesi mazhor. Nuk besoj se vlen për staturën time politike që të merrem me deklaratat e Maliçit, po sepse unë gjykoj që kjo lloj retorike është hyn tek ajo që quhet gojçturje politike. Dhe besoj ka prapa dhe një po themi prapa skenë politike, sepse lidhet me tashmë situatën cilën ndodhet LSI-a, tashmë me emër tjetër. Dhe besoj ka interes që po themi përfaqësues të saj të flasin për gjëra të tjera, për shkëputur vëmendjen e publikut nga ato tema, por nuk besoj se SPAK-u mund të kthehet në një viktim të personazheve të tillë. E qartë. Do të presim, do të shohim se çfarë do të ndodhë, jo vetëm me Partinë e Lirisë, por tashmë fokusohemi tek Partia Socialiste. Asamble me dy herë të mbyllura ajo e ditës së djeshme. Hera e parë në këto 11 vite, nëse nuk gaboj pushtet, zoti Petro Koçi, dhe për më tepër me telefonat të fikur të gjithë atyre që ishin pjesë e kësaj asamble. Çfarë ndodhi? Cilat ishin porositë e kryeministrit dhe nisur dhe nga fakti që një numër i lartë i bashkëpunëtorëve të tij sot ndodhen pas hekurave? Nëse mbledhja është me dyert të mbyllur, atëherë mua më duhet që të mos them asgjë. Pa surpriza do t'i themi ndryshe, po faktën gjërat më të rëndësishme. Do i hapja dyert. Nuk është vërtet që kemi fik telefonat. Kuptohet në çdo mbledhje telefonat vijnë në heshtje në kuptimin që mos shqetësohen të tjerët. Siç ndodh në çdo lloj, po themi, skenari tillë, ku ka mbledhje, ku ka grumbullime dhe ku ka gjëra serioze për të thënë. Po besoj unë media në përgjithësi ka kapur ato çështjet kryesore të cilat u trajtuan. Mendoj që zoti Rama e propozoi si format të mbledhjes me dy herë të mbyllura, më shumë për të rritur impaktin e fjalës që do të mbante, në mënyrë që ajo të ishte më, po themi, më drejt për drejt, dhe jo thjesht si një, si që perceptohet shpesh një fjalim i një drejtusi, si më shumë si propagandë që ta dëgjoj publiku. Pra, ishte për të rritur mesajin e sinceritetit dhe të drejt për drejtësis fjales e ti në raport me gjitha ata që ishin prezent, ku ishin që gjithë kategoritë kryesore politike që ka sot Partia Socialiste, që nga antarët e kryesisë, ministrat, deputetët, kryetarët e bashkive, që janë ex officio pjesë e asamblesë, po dhe të zgjedhur tjerë që janë në antarësi e kësaj asambleje për shkak të vendimeve zgjedhore të kongresit. Pra, ishte një mbledhje jashtë një rutinë të zakonshme. Dhe unë mendoja që një mbledhje që shkaktoi tërmet, zoti, që mund të bënte më shumë analizë për zgjedhjet, por nuk kishte një analizë për zgjedhjet. Ishte më shumë një mesazh që buronte ndoshta edhe nga mesazhi dhe votë besimi zgjedhor i 14 majit, i përforcuar edhe me rezultatin në Rogozhin. Kështu që ajo që ishte kryesorja, ishte vëmendja te partia. Domethënë, kam përshtypjen që kjo ndodh pak a shumë si për herë të parë. Jo se në herë të tjera nuk është theksuar rëndësia që ka funksionimi i partisë si një strukturë e mirëfillt, jashtë, po themi, përfaqësimit të saj në pushtet në të gjitha nivelet, por si një strukturë politike, organizative, që ka, po themi, ligjat e saj të funksionimit. Dhe në këtë kuptim mendoj se kjo kapje e këtij momenti është shumë, shumë e rëndësishme. Të paktën qaset mirë edhe me atë ndjeshmërinë që kam unë në raport me partinë, sepse mendoj në raport me gjithçka tjetër, pra me përfaqësimin pushtet, në fakt
është partia ajo që duhet të ketë vëmendjen kryesore, sepse është ajo që garanton, po themi, të ardhmen. Jo se pushteti nuk shërben, pa dyshim, por nëse partia çalon, kuptohet që a ka çaluar, zotë, shumë gjëra vjen në pikë pyetje. A ka çaluar? Unë mendoj që ka shumë gjëra për të korrigjuar partia si e tillë. Mendoj që duhet të rritet rëndësia në skenën politike, qoftë qendrore, qoftë lokale. Kuptohet në rasin kur kryeministri është vetë kryetari partisë, atë rol ai mund ta luajë edhe vetë, pra në dy funksionet, por është e udhës që sekretariati që vjen pas të ketë një protagonizëm shumë më të theksuar. Mendoj që në këtë pamje zoti Rama kishte të drejtë, pra duhet një sekretariat më protagonist, duke filluar që nga sekretari përgjithshëm dhe deri tek sekretarët e tjerë. Partia Socialiste këtë ka patur një traditë pozitive dhe kam përshtypjen që kjo traditë ka një lloj rënje në energji. Kështu që sa duket dhe zoti Rama ka ardhur në këtë konkluzion edhe më falni, po kërkon pikërisht që të kemi një situatë tjetër. Damian Gjiknuri është shkarkuar ditën e djeshme në reagimin e tij të parë zyrtar, njëherë pas mbledhjes së asamblesë do të bëhet më mirë. Ka theksuar për media zoti Gjiknuri. Përse këto ky tërmet brenda kësaj force politike? Është ajo që i thatë edhe ju pak më sipër, ka ceduar, por që do më shumë punë për këtë parti. Thash ka ceduar, thash që ka nevojë për të një protagonizëm shumë të madh. Sekretariatin, në mënyrë që të kompensoj dhe faktin që kryetari partisë është dhe kryeministër dhe shpesh në perceptim konfondohet pra cili është cili, pra në perceptimin publik. Pra ndaj duhen që ata që janë zyrtar të mirëfill të partijak, pavarësisht se ata janë të zgjedhur, janë deputet ose mund të jenë diku tjetër, po gjithsesi është e nevojshme që ta kemi këtë lloj energjie të re në funksionimin e partisë dhe në rolin e saj politike dhe në përmasën publike. Jo vetëm në aspektin qendror, por edhe në aspektin lokal. Për shembull, ne dim shumë mirë kush janë sot kryetarët e bashkive, por nuk njohim cilët janë kryetarët e partisë. Që më përpara s'ka qenë kështu. Pra gjithmonë kryetarët e partisë kanë patur një rol do me thënës. Unë e krasoj dhe me konë që unë isha në firë kryetar partije, sigurisht që arrita ta balansoj skenën politike për shkak të përvojës time dhe ndofta dhe funksionit që kisha. Dhe unë isha zvëndës ministri mbrojtjes dhe si me thënë isha i pavarur nga zhvillimet lokale. Kështu që ne duhet të gjejmë mekanizmat që të kemi protagonist politik edhe nivelin lokal që t'jenë pak më të pavarur nga pushteti. Jo kundërshtar të pushtetit, për kundërazim pushtetës ti, por gjithsesi ka nevoj që partia të ketë një rol monitorus, një vëzhgim të detajuar të situatave në të cilat zhvillohen periodikisht edhe në nivel vendor dhe her pasere të mbaj dhe qëndrime pse jo dhe kritike. Në kuptimin e korrigjimit të gjërave, sidomos të rolit të administratës, për cilën unë besoj se ka një konsensus të gjërë që ka goxha kritik dhe ka nevojë që të korrigjohet. Një dilemë u shkarkua apo jo ministra e financave, një lajm që bëri buj vetëm pak minuta përpara se të niste në mbledhja e asamblesë. Unë besoj se ka qenë një përpjekje për ta arsuar mbledhjen e mpasme. Besoj ka qenë një loj mediatike, këshu e besoj unë pak. Nuk është se jam një natyrë që kërkoj këshu informacion, jo qa mund të këtë ndodhur o si qysh. Por në njësur nga përvoja ime është gjithmonë një loj investimi që bëhet në përmjet medjas, ndoshta edhe media mund tjetë, po themi, mashtruar nga në një lajmë falc,
por që ajo nuk e ka certifikuar dhe pastaj e ka bërë publike dhe dihet pastaj varianti copy-paste i gjithë portaleve që bëjnë edhe burrat shtatzan. Zoti Petro Koçi, përse Damian Gjiknuri? Në një kohë? Unë besoj se është brenda logjikës që sa po interpretova. Pra, ka nevojë për një sekretariat më protagonist. Në qartë. Ndërkohë, Zoti Gjiknuri sigurisht detyrat, sidomos në drejtim të... Duke parë rezultatin si i deleguar i Elbasanit në 14 maj, në qark, apo kudo tjetër, sigurisht ka shkëlqyer, pse jo, kështu duhet ta themi. Por ndofta në rolin si i pari ekzekutiv në zyrat e partisë, duhet të kishte edhe më shumë energji dhe, po themi, si më thënë, shumë lojshmëri, veprimesh, apo, pra një larmi aktivitetesh. Gjithsesi. Në qartë. Do të presim shtatorin sepse janë të komanduar dhe zoti Bledi Çuçi dhe zoti Blendi Klosi, njëri si kryetar grupi, tjetri si sekretari i përgjithshëm. Çuçi ju propozua nga asamblea grupit parlamentar për kryetar grupi dhe formalisht do bëhet një votim edhe në grup, por është definitiv. Ndërsa zoti Blendi Klosi deri në muajin shtator, atëherë kur do të mlidhet sërish asamblea dhe Klosi u komandua nga kjo asamble për të besoj certifikuar më vonë, ndofta edhe nga vetë kongresi i jashtëzakonshëm. Në qartë, do të presim dhe do të shojmë çfarë do të ndodhi brenda Partisë Socialiste, çfarë nuk ka ndodhur, por duket se vera me temperaturat larta do të jetë jo vetëm jashtë, por edhe brenda Selisë Roz. Zoti Koçi. Ndërkohë, unë mendoj se ishin zhvillime që sjellin freski. Do të presim dhe do të shojmë, ne këtu jemi. Këtu jemi për të parë se çfarë do të bëni ju dhe kolegët. Mirë është bëni edhe ju pak pushim. Mirë do ishte, po ja që nuk të lini ju. Zoti Koçi, pak ditë më parë ka bërë bujë një lajmi do rreqësuaj si nën kryetari Komisionit të Medias, pas sa projekti ligji që më pas u kthye në ligj në seancën e fundit plenare. Përse? E para një nuk besoj se ka bërë bujë, sepse pozicioni im gjithsesi nuk hyn në ato pozicionet politike shumë të rëndësishme. Pra është një rol me natyrë modeste dhe nuk do meritonte asnjë lloj buje, por gjithsesi është një mesazh që jepet për funksionimin jo vetëm parlamentit, po dhe të grupit që unë drejtoja në atë komision. Pra, unë mendoj që ajo që në band të bashkuar një institucion, bile dhe partit politike, janë regullat. Domthonë, një parti politike, bje fjala, më shumë e mban të bashkuar statuti se sa programe. Programi është shumë elastik. Është statuti ai që mban të bashkuar edhe ruan funksionimin dhe koezionin e një organizate. Edhe në parlament është rregulloria, ajo që mban parlamentin, dhe është pastaj që mban edhe komisionet parlamentare. Sepse aty janë grupime të cilat shpeshherë sillen edhe në mënyrë armiqësore me njëri tjetrin, por pikërisht ajo rregullore që si të thuash, detyron bashkëjetesën politike në shërbim të një ligjbërjeje gjithnjë më të mirë. Dhe reagimi im vine pikërisht me atë shkelje, pra me faktin që opozita duke kundërshtuar një projekt ligj, mbriti deri aty sa që pengoi votimin e projekt ligjit. Ti mund të jesh kundër, mund të argumentosh kundër, mund të kërkosh dëgjesa, përfshirje, grupesh interesi që janë në favorin tënd, pra në favor të mos aprovimit të një ligji, por nuk mund të arrish tek pengimi i votimit. Kjo është e papranueshme. Dhe në rastin kur projekt ligji është i propozuar tashmë dhe nga një koleg, në rastin konkret nga një nënkryetari, unë besoj se do meriton të pak më shumë respekt. Në këtë rast besoj ka sunduar logjika politike mbi logjikën e rregullit parlamentar. Dhe unë prandaj reagova në njërin, pra një nga arsyet ishte kjo. Tjetra ishte edhe mos funksionimi si duhet i solidaritetit politik brenda grupimit që unë drejtoja.
sepse prisja më shumë, po themi, kompaktësi, dhe pikërisht u shfrytëzua kjo mungesë kompaktësie edhe nga opozita, që prishi mbledhjen cilën shqyrtoi ky projekt ligj. Megjithatë, është detyrimi që në mbledhje pasardhëse komisioni të kalonte të shqyrtimi i projekt ligjit nën për nën dhe në tërësi. E kërkova dy herë, nuk u lejua nga kryetarja, me një absurditet... Ka pasur dhe një reagim kryetarja, zonja Açka. Që e quajti kurth, që është ky kurth, që më kërkoni mua tha ta votoj. Nëse nuk i kërkuam të voton të pro, nuk i kërkuam që ta hithën votim. Edhe pasaj dhe të kërkuam ne që brënda regulores, ta thrisnim ledhim me një të katërtën e antarve të komisionit. Ajo është një regulore... Që në fakt u kundërshtua mjaft nga kolegët tuaj të opozitës. Pikërisht kjo thirrje me një të katërtën e antarve, zoti Koçi. Ata me gjithse nuk janë në opozit, nuk i kuptojnë mirë mekanizmat që garantojnë që pakicat të kenë mundësin e hyrjes në procedur të shumë aspekteve parlamentarë. Ajo pjesë e regulorës pikërisht për të shmangur dhe për të garantuar një pakice në numër, mund mos jetë pakicë politike, mund jetë një pakicë numerike, që të organizojë një mbledhje komisioni, edhe kur ata që drejtojnë një komision, nuk duan të bëjnë këtë gjë. Pra, qoftë një kryetar, ose që mund të ishte në bashkëpunim. Pra, mund të kishte një marrëveshje, bie fjala, mes një kryetari dhe një nën kryetari, që të mos zhvillohet një procedurë parlamentare. Pikërisht ajo pjesë në rregullore është pikërisht për këtë. Ama mbledhja bëhet gjithmonë me shumicë, se ti mund ta kërkosh, por nëse shumica s'të vjen. Dhe ajo mbledhje është thirrur brenda çdo rregulli. Pra, me atë mënyrë kur siç ne lajmërohemi rregullisht kur bëhet një mbledhje e zakonshme e komisionit, po ajo u angazhua dhe në rastin konkret. Pra, ne zyrtarisht informohemi me email. Ka një email zyrtar dhe ka një, po themi, një ndarje të emailit që lidhen me komisionin, ku çdo lajmërim i shkon pikërisht atij komisioni dhe kjo është e konfirmuar, nuk është se sepse qysh në momentin lajmërimit pati reagime nga opozita ose edhe nga drejtuesja e komisionit. Gjithsesi ky është një aspekt që unë nuk dua të merrem sepse nuk është se kam ndonjë gjë personale. Përkundrazi, unë jam në gjendje të kapërcej dhe çdo fyrje dhe të planit personal, se nuk është në edukatën time që të merrem me emra siç e kanë ca të tjerë zakon. Është një gjë besoj që u ka përzyer. Mundet që projekt ligjit mos kalonte në seancë brenda pa kaluar 48 orë, po kjo nuk është zgjedhja ime, më thon drejtën. Grupi parlamentar e kërkoi dhe u fut në procedurë me votimin në seancë. Faleminderit për gjitha sqarimet e ditën e sotme. Zoti Petro Koçi, ishte kënaqësi biseda me ju dhe për të qartësuar atë çfarë u diskutua me dyert të mbyllura. Pak gjëra na i that. Faleminderit. Një hapësirë publicitare të nderuar të rishikues, rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer sërish në Breaking, do të vijojmë të mbetemi me fokus tek politika, çfarë pritet të ndodhë sot, por dhe çfarë ka ndodhur dje dhe në ditët e kaluara. Me mua në studio, zoti Besart Logu, antari kryesisë së Partisë Demokratike, faleminderit kënaqësi. Qëshillit kombëtar. Qëshillit kombëtar të Partisë Demokratike, faleminderit kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Në kono lidhje të drejtë për drejtë, analisti, kolegu gazetar, zoti Roland Qafoku. Zoti Qafoku, faleminderit kënaqësi. Faleminderit. Do t'ju bëj të njëjtën pyetje që u kam bërë te kolegëve tuaj, të cilët kanë qenë gjatë ditës së sotme në këtë studio. Mbledhja e sotme e Këshillit Kombëtar të thëritur nga zoti Gazmend Bardhi dhe nxjerrja e mesazheve, të paktën presioni ushtruan dhe zotit Lulzim Basha. Çfarë po ndodh me këtë fraksion të Partisë Demokratike? Dhe anën e kujt mbaz zoti Gazmend Bardhi? Po, për sa kohë këto mbajnë dy qëndrime, ndryshe nga sa deklarojnë nëpër studio, për një proces parimor, antistatutor, që po shkelet të tjera me radhë, në takime në nivele personale, private, këto shprehen dhe kushtëzojnë çdo veprim dhe zhvillim të mëtejshëm në Partinë Demokratike me emrin Lulzim Basha. Pra, për sa kohë këto kushtëzojnë kushti lidhet me emrin, dhe në rast konkret
është Zoti Basha, të cilin shqetësimi parë dhe i vetëm për këtë person është vetëm Sali Berisha, ai shqetësohet. Për arsyen e vetme, sepse Berisha nuk do një element tjetër, një faktor tjetër opozitar që t'i bëjë oponentët ta ketë. Pra, kërkon të marrë monopolin e opozitës. Dhe në të tilla kushte, duke shfaqur hapur një kulturë, një mungesë të theksuar të kulturës institucionale të këtij grupimi, duke vazhduar me institucione paralele, njëjtë siç veproi Berisha nga 9 shtatori që filloi lëvizjen e tij deri në momentin që po flasim që nuk e njeh Partinë Demokratike, janë akte të cilat të bëjnë jo vetëm të dyshosh, por të kalosh dhe në bindje se gjithçka çfarë po bën ky grup i shtatshës që ndjek sekretarin e përgjithshëm janë në funksion dhe në shërbim të Sali Berishës. Sot i Qafogu, në një kohë që kemi këtë mazhorancë që dje ka shkaktuar tërmet brenda saj, kemi edhe një opozitë që nuk merret me këtë mazhorancë dhe me personazhet e rëndësishëm që ndodhen pas hekurave dhe nën hetim, por dhe persona të arratisur merret me problemet brenda saj. Çfarë do tërmeti ta zërë Partinë Socialiste? Do ketë asnjë pason. Partia Demokratike është më keq se sa ishte keq. Dhe këtë mund ta themi çdo ditë. Mund ta themi çdo ditë edhe nga ato që thot pesarti që tregojnë gjendjen akoma më të rëndë që ka kjo parti, sepse ai ja do të mojë Gazmend Bardhin. Okej. Po e marrin të qenë. Kur u bë Gazmend Bardhi kështu me shtypjet? Kur Gazmend Bardhi filloi të u bë kur nuk njohu vendimin e kryesisë që me shumë mic votash. Por e jeni thërë muar, jeni shkatëruar tani Luzim Basha do të kthehet në krye PD-s që s'ka PD. Tani a e kuptoni ku jeni? A mendoni për partinë apo mendoni për vete? Mendoni për një post për një gjë. Çfarë është kjo tani, kjo është turp tani? Çfarë do kthehet? Ku do kthehet Luzim Basha? Ç'a drejtori Luzim Basha? Okej, diskutojmë edhe për Luzim Bashën, po pyete apo më ku është Elbi? Më the që anatemove zotin Bardhi. Për para 3 muajsh. Un lexoj aktet e zotit Bardhi. I cili në mënyrë të njëanshme braktis mbledhjen e kryesisë pse nuk u votua platforma e tij. Pra sekretari përgjithshëm dyshi i PD-s braktis mbledhjen e kryesisë, organit më të lartë politik bërës të partisë. Atëherë, çfarë ti them unë kësaj sjellje? E dini ju zotëri që ato antar plotësues, ato antar plotësues të cilët i futi kështu si me xhep zoti Bardhi duhet të ishin miratuar në Këshillin Kombëtar? Zoti Sula, zoti Gështenia, zoti Kërreshi, e tjerë më radhë. Atëherë, që është kjo? Kjo është mungesë e kulturës institucionale. Nuk njohin institucionet. Kjo është të bëj pyetje unë ty, të bëj pyetje. Ore, nuk mendon Luzim Basha për të ardhmen e kësaj partie, po mendon për të bërë kryetar. Çfarë do sjell ai për të bërë kryetar? Një njerëz që 8 vjet është autori i gjithë kësaj që po ndodh. Çfarë do sjell ai kryetar? Ma ka mundësi të më thuash? Autori i gjithë kësaj që ka ndodhur dhe po ndodh në Partinë Demokratike është Sali Berisha, zotëri. Sepse distancimi i PD-s nga 9 grada bëri që Berisha të përfshi PD-n për hallet e tij personale. Kjo është pse ngarkon zotin Basha. Zoti Basha bëri atë që s'e ka bërë asnjë demokrat për 32 vite. U distancoi PD-n nga Berisha, nisi procesin e deberishizimit të PD-s, gjë që s'e ka bërë asnjë. Kjo është nuk ka porale ai ta thot mbas 10 vjetësh të besatari. Lajë tani. Mbas 10 vjetësh Ore, ne po flasim për moralin e aktit. Akti ndodhi me 9 shtator. Se ku ndodh akti është gjë tjetër pas. Ti tani më thua mua ai do të bëj debrishizimin. Ai ishte brishizmi i madh aty. Çfarë thua ti? Çfarë brishizmi do të largoje? Po ku e the që është brishizmi më i madh, sepse s'ka marrë drejtimin akoma të partisë. Momentin që ta marrë atë po, mund të gjykojmë. E kishte, flet për 8 vitet e shkuara të Qafo. E kishte sepse ishte nën influencën e Berishës. Është fakt tani mos fshihemi pas gishtit. Berisha ka patur influencë në drejtimin dhe vendimarrjen e Partisë Demokratike. Pse e mohim këtë fakt? Jo, ti po bie brenda me fjalët tua, si ka pasur, se ka dashur Basha, që ose Basha ti thoshe stop, ja mund këtu nuk bësh ajo. Po ka dashur Basha tjetër ashtu.
Zotri, për ballë Berishës, Lulz Zimbash kthehet çdo kurrë që do ishte kryetar partie. Dakor? Për ballë Berishës, në mungesë dhe të një mbështetje të partnerve, Lulz Zimbash do kthehet çdo kurrë që do ishte në vendin e Bashës si kryetar partie. Lulz Zimbash po kryetar se dhe që Berisha, ore, e kupton tani? Tani kaq shumë thjesht kjo. S'bash Lulz Zimbash kur kryetar. Deshi Berisha u bë kryetar 2 herë, 3 herë. Tani ti thua mua do bëj debi Berishizimin. Çfarë thua? Është fakt mo. Nuk po mendojmë për PD-n, po mendojmë për hallet e tyre personale. Si e thua ti për Berisha, ashtu edhe Basha. Për PD-n, nëse do mendonin, duhet i lini të gjitha këto sherrët, duhet ta lini gjithë debatin për vulën, duhet bëshim bashkë në interes të asaj që ka si mision PD-ja, opozitarizmin. Ndërkohë nuk po merreni me atë dhe tha kolegja aty që ju po merreni me njëri tjetrin. Dhe qeveria bën çfarë doj. Kaq është shumë e thjeshtë. Ju po çfarë po merreni me njëri tjetrin ore se organet e partisë vendosen. Kryesia, kolegji kryetarëve dhe Këshilli Kombëtar që partia të futet në zgjedhje të brendshme, që partia të ketë një kryetar, të ketë një busull. Kto nuk e duan. Tregon që PD Lulz Zimbash se drejtuar 8 vjet nga Lulz Zimbash që parti demokratike, që demokraci. Po mirë, kjo temë tjetër mund ta diskutojmë edhe këtë, po dalim nga tema në temë. Tani Lulz Zimbash të kthehet përsëri kur 8 vjet e drejtoi PD ashtu si e drejtoi më. Dhe ti besoj Lulz Zimbash që përsëri ai do kthehet në krye PD-s edhe do aplikoj demokraci në parti. Pika e demokracisë së Lulz Zimbash. Ramano por tani lera tani. Është turp kjo. Kjo është turp. Unë nuk arrita kuptoj se ti je djalë i ri dhe unë të vlerësoj sinqerisht, të vlerësoj i kultivuar, ke pasion dhe e do atë aty. Unë e kuptoj që ti e do atë që po bën aty. Por mos i besoni njeriu që ka zgjënjur gjithë, po ju ka zgjënjur ju, ty të ka zgjënjur. Tani ti do që të zgjënjesh shumë sa për arsit e tu. Do të thonë është një gjë shumë e rëndë kjo besar. Nuk ka më kohë. Me këtë që po jeni, Partia Socialiste fiton edhe zgjedhjet e tjera. Dhe lëreni pasaj Edi Ramën. Edi Rama nuk është më problemi në këtë vend. Sot problemi është Partia Demokratike dhe Opozita. Kaq, shumë e thjeshtë. Ok, është opinioni, zotit Qafoku, dhe falenderoj për konsideratën, por unë kam bindje që Partia Demokratike bëhet dhe vjen në pushtet vetëm duke mbyllur epokën e saj, duke u shkëputur nga Berisha dhe Berishizmi, duke sjell njerëz flukse të reja, energji të reja, të cilat nuk bëhen me element, duke u bashkuar me foltorët, me ato element të cilët shqiptarët në 2013-ën i votuan me 1 milion vota kundër. Kush do të votojë në 29 korrik? Zoti Logu, sepse pala tjetër siç e quani ju foltorja apo grupi i rithemelimit me krye zotin Berisha ka artikuluar shpesh qoftë edhe në këtë studio përfaqësues të saj se Partia Demokratike, pra ajo që do të zhvillojë zgjedhjen në datë 29 korrik nuk ka anëtar. Kush do të votojë? Po nuk kanë tani se ka diçka, do janë disa sjellje akte shumë paradoksale që bin kundërshtim me njëra tjetrën. Tani anë pretendohet që nuk ka njerëz. Partia Demokratike Zyrtare, ndërkohë rezultoi që në 14 maj pa bër fushat, pa para, pa kandidat, pa asgjë. Vetëm me logon në fletën e votimit mori 103.000 vota dhe kjo shqetëson Berishën. 103.000 vota me duar në xhepa, tu pa fushatën nga televizori, të marrësh një numër të tillë e shqetëson Berisha. Berisha ishte përgatitur për 5.000-6.000 vota, domthonë diçka e papërfillshme në nivelet e, ku diun, nismës thurje, ku diun, diçka e tillë. Por kjo nuk ndodhi. Kjo do të thotë që në Partinë Demokratike ka antar, Partinë Demokratike e mbështesin njerëz që kërkojnë mbylljen e epokës së parë të kësaj partie. Dhe si të tillë, shifrat që dha zoti Gjana, si kryetari KQZ-s, le të themi të PD-s, është më së vërtetë. Unë kam qenë, jam në grup të punës për paktën për degën 7 që mbuloj, ku jam dhe antari partie. Në këto nivele pak a shumë në këto përqindje shkon numri i antarëve me të drejtë vote. Duhet theksuar diçka, nuk ka përjashtime nga Partia Demokratike. Janë vetëm zoti Berisha dhe 8 deputet tjerë të cilët u përjashtuan me 11 dhjetor të vitit 2022, 3 ditë pas ngjarjes së 8 janarit.
asnjë antar tjetër nuk është përjashtuar. Janë antar të Partisë Demokratike, por nuk kanë të drejtë vote, sepse në enin 25 i statutit të PD-s parashikon të jesh antar me të drejtë vote, duhet marrësh pjesë të paktën 6 muaj të fundit në mbledhjet e strukturave të partisë, të kesh paguar kotacionet dhe mos të kesh punuar kundër interesave elektorale të Partisë Demokratike. Pra janë disa kushte që duhet ti përmbushësh dhe të marrësh të drejtën e votës. Në tilla kushte, shumë antar të rithemelimit nuk i plotësojnë. Tani për sa kohë kjo PD që ka pengi Ramës nuk vlen, janë pa përfillshëm e tjerë me radhë. Pse ndjen të përjashtuar? Nga e përjashtuar? Kjo Parti Demokratike nuk ekziston. Sa deputet sot grupit parlamentar të Partisë Demokratike janë mbështetje të zotit Lulzim Basha si kandidat përballë zotit Hani? Deputet nuk di të them, mos gaboj 10-11, diçka e tillë. Por që të garantoj diçka Denisa, si erdhi, si u zhvilluan ngjarjet në Partinë Demokratike, të garantoj që dy persona kanë vota në atë parti. Sali Berisha dhe Lulzim Basha. Të gjithë të tjerët janë po të hyn gar nesër për deputet, asnjëri prej tyre nuk e fiton mandatin. Sepse pozicionimi do marrja pozicionimi në llogore ka dhe ato kostot e veta, të cilat për një numër të caktuar janë pranueshme, për një numër tjetër të pacaktuar janë papranueshme dhe për më tepër ne kemi dhe një fenomen me 14 maj munguan në votime, në kutit e votimi, 250.000 vota të djatha. Pra, kjo është një ngjarje që duhet lexuar, ku tregon se edhe elektorati militantesk, le të themi, apo partiak, po orientohet drejt një qëndrimi të elektoratit gri. Pra, kemi një farë sjellje ndryshe të këtij elektorati. Dhe kjo duhet lexuar nga dyja palët, sepse sfida parë e Lulzim Bashës është, përveç ndjekësve të vetë që i ka tashmë, duhet bin radhë parë këto 250 250.000 tjerë. Sjell do të zoti Basha? Sfida e Lulzim Bashës është në radhë parë të bindë këto. Në radhë dytë të bindë rithemelimin, antarësin, dhe në radhë tretë dalë të elektorati gri. Pra është një plan, si me thënë, tretë dimensional, që Lulzim Basha ka sfidën e jetës, këto një vit e gjysë, dhe në 2025, që ose zdo kemi zjedhë parakoshme, Lulzim Basha ka provë në zjarët. Do kemi këtu zjedhë parakoshme, do bërën vetë që Rama, do qëtë më njësë, do kemi zjedhë parakoshme. Po qajanë këtë të... Pa mje pra, se po hithët si tezë, edhe unë e përjashtova, të është dhe në 2025, në që ose nuk do ketë. Po pëse do të bërë edhe Rama zjedhë parakoshme, ma fojmë. Ore, edhe unë e kam bindje, nuk ka zjedhë parakoshme për sako, nuk pranojnë ndokumentarët. Zjedhë parakoshme për sako, opozita nuk është gati. Që njerë ka ndokumentarët, e keni në impresion ju Rama, do më dhe që e tjave, do më të bëjt, do reqe dhe të kaloj vëndin zjedhë parakoshme, ka në impresion. Rama është komod, s'ka asin problem, asin shqetsim nga ju. Opozita e vetë me Rama është spasë. Zotri, kalimi në zjedhë parakoshme, po e pret koalicioni bashkë fitojmë. Sepse atyre ju nevojitet pushtet. Kjo është, Partia Demokratike nuk është gati për zjedhë, për hisë vërtej, duhet thënë, mos pretendojmë, nuk është gati për zjedhë parakoshme, sepse nuk është strukturuar akoma, nuk ka një platformë qartë që do i drejtohet qytetarëve nesër. Në të tilla kushte, Partia Demokratike s'është gati për zjedhë, dhe në vlerësimin tim, rolin e pa diskutushëm dhe vendimtar të ndërkombëtarëve, kam një bindje që ndërkombëtarët nuk do i pranojnë Edi Ramës zjedhë parakoshme. Pse? Sepse çifti Berisha me ETA do faktorizohen. Çifti Berisha me ETA do rritën politikisht. Dhe këtë kapital politik që do fitojnë nga zjedhje të parakoshme dhe në këtë kaos që ndodhet Partia Demokratike Zyrtare, atyre do i përkthehet si fuqi që do e përdori në marrëdhënë dhe konfliktin që kanë me SBA-n. Kjo u pa fare qartë dhe në zjedhë 14 majt. Nuk u lejua as Berisha, as Meta të rritën politikisht, të marrin financat publike, të punsojnë njërës që nesër të mushin sheshen të të tregojnë SBA-s shiko kushimin e. Berisha, Meta janë kartët të djegura politike. Dhe në ngrata kjo është, Berisha orienton debatin të këprova, si kur është në salë gjyqit, si kur për deli fajshën për korupcion. Jo, zëtri, shpave në ngrata është ndërprerja e partneritetit politik me zotin Berisha. Shpallur në ngrata nuk është një espulsë.
që qytetari Sali Ram Berisha nuk futet në SBA. Është non grata, është ndërprerje e partneritetit politik në cilësinë ish presidentit, ish kryeministrit dhe liderit historik Partisë Demokratike. Pra është në kushte dhe rrethana tjera non grata. Nuk është ekspuls, as nuk është një vendim gjykate që përshpallet i fashëm dhe ky kërkon mjet prova. Nuk t'i jep prova. Ai thotë un kam ndërprerje marrëdhënie me ty. Mirupafshim, kjo është. Zoti Gjafoku, në një kohë kur është, sikur se e tha dhe zoti Logu, nuk të kaos Partia Demokratike, nga ana tjetër, jo më pak edhe në Partinë Socialiste, është shkarkuar sekretari i përgjithshëm dhe gjithë sekretariati i Partisë Socialiste ditën e djeshme në asamble në atë mbledhje me dy herë të mbylltura. Po, Edi Rama dhe Partia Socialiste ka luksin të bëjë çfarë dojë, Denisa. Nuk ka gjën asnjë gjë, të riformatoj, të shkarkoj, të largoj dhe shkrirja e sekretariatit, do të thonë kjo është më e rëndësishme. Do të thonë shkrirja, unë mendoj që është një gjë normale tani përveç Xhamia Gjiknurit, Denisa, diti në i sekretar që të mbahet mend që Kaulan Balla. Po jo, Taulant Balla nuk ishte sekretar, ishte kryetar grupi, sekretar. Sekretari i përgjithshëm për deri në 21 prill. Po mirë, pa, ishte kryetar grupi tani. Flasi ishte Damian Gjiknuri sekretari i përgjithshëm. Po, është vërtet, po. Dhe kishte sekretar për disa degë, për disa çështje. Por mendoj priashtim se ka aty që ka, do të thënë, ka pasur me vlera, për shembull, zoti Arben Plumbi është një potencial në Partinë Socialiste dhe një njerëj me integritet, i pa akuzuar, i pa konsumuar si figurë, edhe pse ka është një dardhën pemën Plumbi, ë? Por ne nuk mund të themi që të tjerë Denis aty mban mend. Diti apo të pyesun emrat e sekretarëve të tjerë, mban mend ti Denis? Po, i mbaj mend unë. Ha. I mbaj mend unë. Është zoti Etienne Gjafaj. Ti mbaj mend orë. Urdhëro? E ke për detyrë për t'i mbajtur mend. Jo, mund të jap ndjes, mund të jap një opinion. Vendimi i asamblesë, ose më saktë i zotit Rama, s'është vendim asamblesë, jo? Kryetari i Partisë Socialiste. Po pra po, no, ishte i tillë se synon të ndaj Partinë Socialiste, pra partinë, nga qeveria apo qeverisja apo njollat, turpi, skandalet që mbartin eksponentët e qeverisë. Këtu kam parasysh, çfarë do kemi parasysh nga se përbëhet sekretariatet e Partisë Socialiste, është zoti Etienne Gjafaj, sekretar për çështjet informatike tjerë me radhë, është zonja e Tilda Gjonaj, ishte zoti Damian Gjiknuri, e tjerë me radhë. Pra, janë njerëz me... Jo, Besar, se që i ditë gjithë, na i thuaj. Atër, janë njerëz me ngarkes... Tjerë me radhë, e ke thëm, je live aty, thuaj, se unë si majmën, Denisa tha si majmën, tani na i thuaj. Atër, është zoti Etienne Gjafaj, e Tilda Gjonaj. Jo, prit, qatë e tyre kishe Etienne Gjafaj? Sekretar për çështjet informatike këto digitale. Homologu i zotit Endri Hasa në Partinë Demokratike. Zonja Tilda Gjonaj, sekretare për gruan. Ja. Po. Për gruan. Për gruan. Damian Gjiknuri që ishte zonja sekretare. Ena i marrëdhënie me jashtë zonja Romina Kuko, u shkarkua, do të presim statorin për partia. Atë të gjitha janë që marrin që kanë ngarkesë si ministra apo zëvendës ministra të qeverisë dhe si të tillë po mundohet të distancohej nga partia. Zoti Rama po mundohet të marrë një parti të pastër. Pa ngarkesë, pa çka se për 10 vjet nuk e ndan dot më partinë shtet që ka krijuar. Po Besar tani se ti the ngarkesë si pjesë ekzekutive. Romina Kuko është pa konsumuar, s'ka lidhje tani, mos ta teproj me... Po ishtë zëvëndës ministre e brëndshme është? Është. Po që është akumë? Është. Po mirë Romina Kuko e zëvëndës ministre e brëndshme, ti thua ka në arkes, Romina Kuko është një figurë pa konsumuar... Tu jam dhe akord me zotin Qafoku. Të gjithë kanë nga një ngarkes, po janë ngarkesa specifike. Gjithë nga pala tjetër, duket se vera do tjetë në zetë, jo edhe në skena politike. Zotin Qafoku, ftesa është hapur për ju, për të qënë sërish në këtë studio, për të komentuar këtë verë të nxehtë me temperaturat të larta, edhe në skena politike. Zotin Logu, faleminderit. Ditën e shtunë do të shohim rezultatin në zgjedhjet e Partisë Demokratike Zyrtare. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak. Mafjës shtetore më të rrezikshme në Europë u shkarkuan nga detyra e sekretarit të përgjithshëm
të mafjes së rilindjes. Damjan Gjiknuri është një nga figurat më kryesore të krimit në Shqipëri dhe më gjërë. Ky famëzi është regjistruar zhargonin e krimit për tërmetin, krimin e të mërshëm elektoral. Por Damjan Gjiknuri është antar kryesor i klanit të mafjes së plehrave Rama Agaçi, Veliaj, Ahmetaj, Gjiknuri, Koka e Merav. Firma e ti ndodhet në të gjithë dokumentacionin e vjedhjes së shekullit. Por krahas kësaj, Damjan Gjiknuri është përgjegjës direkt për dimensionin më korruptiv, më madhor korruptiv, atë të prodhimit energjisë nga djegësi i Elbasanit. Dimension i injoruar në mënyra absurde tërsisht nga hetimi dhe skapi i partisë. Të dashur qytetar dhe qytetare, vendimi i famshëm i datës 16 dhjetor 2014, ky vendim parashikon financimin e impiantit të përpunimit të plerave dhe atit prodhimit energjisë nga qeveria për Elbasanin është fjala. Pra, të dyja së bashku arrin vlerën 21 milion euro si pas vendimit të qeverisë. E vërteta është që këto nuk janë koncesion, por hajdutët, mafja, klani i plehrave, Rama Agaçi, Ahmetaj, Veliaj, Emerav, një prokurim direkt me parat taks paguzve e shpalli koncesion vetëm për të maskuar vjedhjen e ti. Por tani, letë këthemi tek aspekti i injoruar nga jetimi, ku ka dy përgjegjës direkt, Damjan Gjiknurin dhe Edi Ramen. Me parat e taks paguzve shqiptar në djegësin e Elbasanit është parashikuar ndërtimi i një termocentrali, impianti prodhim energjie nga djegja, me kapacitet 2.3 megawatt. Dhe me detyrimin e shtetit shqiptar për të blerë energjinë e këtij impianti për 25 vite. Si kundërvlerë, taks pagues të vjedhur shqiptar mirnin gjithsej 2% të prodhimit energjisë nga ky impiant që ndërtonin me paratë e tyre, me paratë e veta. Informoj shqiptarët se si pas ligjeve të vendit, në qofë se ky impiant ndërtohej fund e krye me paratë e privatit, ai do ishte i detyruar
që 2% fi koncesionare t'ja paguon të shtetit shqiptar. Kurse në rastin konkret, impianti shtetëror i paguon 2% shtetit dhe 98% koncesionarit që s'mund ndonë kur verse kur është Edi Rama, Damian Gjiknuri, me turpet me hajdut të tjerë. E transferuar kjo në 25 vite, kjo të i kalon disa herë, vjedhjen që bëhet me impjantin e plehrave. Në këtë prokurim direkt, u shkel çdo rregull me një vendim të qeverisë, të gjitha hecet apo tecet me fuqi prodhuese mbi 2 megawatt duhet të autorizoheshin, duhet licencoheshin me vendim të Këshillit të Ministrave. Dhe Hajdut Gjiknuri e dinte shumë mirë këtë. E dinte shumë mirë këtë. Por, ai nuk mund ta kalon të në Këshillin e Ministrave, sepse donë të ndanë të parat vetë me Edi Ramën, mos bënd të aksioner të tjerë. Pra, në aferën e generatorit energjisë në djegësin e Elbasanit, Gjiknuri është hajdut absolut kryesor, bashkë me Ramën. Ndërkohë, Gjiknuri, në qoftë se Arben Ahmetit ja gjetën vilën, garantoi ata të cilët mund kenë vullnet të hetojnë se tek Gjiknuri do të gjejnë hotele. Hotele, jo për të fjetur, por hotele të cilat ai i ka vendosur në emër të një tjetri. Sipas burimeve që janë të gatshme të dëshmojnë edhe publikisht. Kohë krimi, botë krimi. Kështu mund të vlerësohet kjo kohë dhe bota e këtij pushteti. Krahas shkarkimit të Damian Gjiknurit, numrit 2 të Partisë Socialiste, sot është njoftuar arrestimi i disa krerëve të botës së krimit shtetëror dhe të lidhur me shtetin. Sot është arrestuar Plum Gjoka, një nga banditët kryesor, një njeri i cili me ndihmën e Edi Ramës ka gabit rreth 100.000 metër katror në Velipoj. Thuhet, akuzohet, edhe me vrasje njerëzish. Plum Gjoka ka një motel këtu, të cilit Edi Rama i ka dhënë apo donte të hipte 5 yje dhe kazino. Plum Gjoka ishte më i afërt, ose po aq i afërt, me Edi Ramën sa dhe vetë Damian Gjiknuri. Por mbi Plumin, duhet të jemi realist, ishte Bistri. Bistri
është një nga eksponentët më kryesor të krimit në Shqipëri dhe në Ballkan. Ai drejtonte drejtorinë operacionale të policisë së shtetit. Olton Bisri është një përbindës i krimit. Në hajdut ordiner, tek autorit të gjitha llojeve të dhunimit ligjit. Ai zbaton dhe urdhat e prokurorisë për arrestimin e bashkëpunëtorëve të tij në krim. Ndaj edhe ata ja mathin lirshëm sepse njoftoshin para se të ekzekutoj urdhri. Janë arrestuar edhe të tjerë në këtë grup. Dhe janë shumë të tjerë. Jam këtu për të garantuar të gjithë ata që zbatojnë ligjin, se do kenë mbështetjen e plot Partisë Demokratike. Por jam këtu gjithashtu të njoftoj shqiptarët se arrestimi plumbgjoks i Olton Bistrit dhe zyrtarit prokurorit Lika apo Lita dhe zyrtarëve të tjerë nuk është merit para zgjithash e Europolit, e partnerve tanë, të cilët kanë sjellë këtu transkriptimet e atyre telefonave Sky, Incrochat, ECC, në të cilët Shqipëria del vendi më i pasur. Në territorin e Shqipërisë janë 8000 përdorues telefoni, ndërtesa Këshillit të Ministrave del në të katërt me llamba të kuqe aty ku veshgojnë. Edhe njëherë mirënjohje të thellë organeve të zbatimit të ligjit të vendeve të bashkimit Europian. Thirrja ime të vinë të instalojë njësi të posaçme në bashkëpunim, dhe po të jetë nevoja ne bëjmë dhe një ligjë që në bashkëpunim me autoritetet shqiptare të zbardhin të gjithë arkive e krimeve të tmerrshme që janë kryer me bekimin, me lidhjen, me nxitjen e politikanëve shqiptar dhe përfitimet e tyre. Unë thash, duke shpreh mirënjohje, ju informoj gjithashtu se ky është vetëm fillimi i skaj regjistrimeve. Akti i parë ishte atentati ndaj prokurorit Ndoja, e solla ata të zbarur, të plot. A operacioni i dytë i madh është operacioni Bistri Gjoka, Lika Alep, si quaj prokurori, dhe të tjerë. Prap, këto janë hapat e para. Regjistrimet çojnë direkt tek kreu i Meduzës dhe bashkëpunëtorët e tij. Faleminderit. Patjetër. Zoti Berisha, ju përmendët një hotel të Damian Gjiknurit,
A keni biseduar ju me dëshmitarët që ju i përmendët dhe ata kanë ofruar këto dëshmitarë që janë të gatshëm të dëshmojnë publikisht ndonjë provë që ju e keni parë dhe mund ta paraqiteni në ditët në vim? Tani me që po më pyet mund të them që dëshmitari është shumë i sigurt. Sepse dëshmitari ka qenë në brendi të asaj çështje. A e lexove ti arkitektën? A e lexove që i thot Albana Moçka, mos i dërgo më fatura Zotos, arkitekta jo, po ajo dha një tregues shumë të qartë se kush po paguon të interiorin e vilës. Unë them që zotria është një qytetari guximshëm, është një njeri shumë i ndershëm dhe jam i binur që nëse hetohet hoteli, ai mund të dëshmojë shumë në interesin më të mirë të ligjit dhe drejtësisë. A keni ju dini ky dëshmitar është i njohur për prokurorinë e posaçme SPAK, domthonë ka pasur një herë kontakt dhe pse ky dëshmitar nuk shkon sot ti rrëfehet prokurorëve të posaçëm? Nuk e ke marrë vesh ti që shqiptarët i besojnë Sali Berishës? Kanë besim të ku. As nuk tradhtohen, as nuk ashtu, mbrohet, unë bëj publikisht të dhanat. Së është përgjësia ime, kjo është e qyretarve, kanë besim të ku. Unë nuk i them në njeri mos shko në prokurori, as njërës me këndi gjuhet. Ile, ma njëherë edhe them shko. Këshu, shkoni edhe në polici dhe në prokurorisë, s'pu të shkojnë. Po kjo është, kështu që, tani, ju e në gjuhët impjantje energjisë. Impjantje energjisë të blenë shtetit gjdo 2.3 megawatt, 2.55 fare e ka biles në atë mesataren, për xhepat Ramsë dhe të Diknurit, edhe s'ka asnjë hetim. I ndërtuar me parat të takspaguesve, i quajtur koncesion, po çfarë koncesion, po s'është koncesion ky? Ky është prokurim direkt, në kundërshtim me ligjin. Dhe injorohet totalisht nga hetimi. Po si mund të injorohet kjo? Në një kohë ku thyrë shkelet prap ligji, sepse kjo i takon të këshillit ministrave, dhe jo vendim i ministrit. Do një tashildi, këtu e kam vendim në ministrit. Ja ku është. Ja ku është. I kemi gjitha këtu. Shvis hajdut këtu, kështë kriminel. Se pyrë. Pra, nuk mund të thot kush se impianti i energjisë u imponua. A zesë është imponuar nga Alptek, Zoto dhe Mërtiri? Jo, mos zotëri, kjo është vepër e qeveritarëve si për marjes tyre, në të cilën, i ipnin 2% shtetit që ndërtonte, dhe mbanin për vetë 98%. Po hajdu të si këta nuk ka toka. Ndaj dhe, unë këtu, me këto, mbroj interesin publik. Kjo është ajo që bëj. Pyetje tjetër? Faleminderit. Kemi ndjekur të nderuar teleshikues edhe konferencën e zotit Sali Berisha sa i takon asaj çfarë ka ndodhur ditën e djeshme në asamblenë e Partisë Socialiste dhe arsyet ka renditur zoti Berisha që sipas tij çuan Edi Ramën në shkarkimin e Damian Gjeknurit. Një hapësi publicitar, rikthehemi pas pak. Jemi rifyer drejt për së drejti në breaking për të shkuar në lidhje të drejt për drejt me kolegen e Top News, Gerjola Ate, drejt për së drejti nga spaka të ku është zhvilluar stanca e radhës për inceneratorin e Elbasanit. Detajet në këto momente e Gerjola Ate. Gerjola Ate, për shëndes.
Të përshëndes Denisa, në fakt po vijon që prej orës 10 e pak minuta seanca gjyqësore për inceneratorin e Elbasanit, ku ditën e sotme avokati mbrojtës Klodian Skënderaj i Mirel Mërtiri dhe Stella Gugallajt po parashtron në mbrojtjen e tij përpara trupës gjykuese dhe prokurorëve të SPAK. Sipas Skënderaj, të gjitha akuzat e ngritura nga prokuroria e posaçme bazohen në prezumimin se pronari de facto i shoqërisë koncesionare Altec Energy është Mirel Mërtiri. Por sipas Skënderajt, termi pronar de facto nuk ka bazë legjislative bazuar në ligjin për shoqëri tregtare. Dhe gjithashtu, sipas tij, nuk ka asnjë provë, shkresë, firmë apo dokument që fakton se Mërtiri ka funksionuar, ka vepruar në emër dhe për interes të shoqërisë koncesionare Altec Energy. Me këto argumenta i hedh poshtë të gjitha pretendime se pronar de facto i shoqërisë koncesionare Altec Energy është Mirel Mërtiri, si pas ti, bazuar dhe në dokumentacionin zyrtar, ortaku i vetëm i kësaj shoqërie është Stella Gugallaj, ndërkohë që Mirel Mërtiri rezulton si drejtor teknik i shoqërisë nën kontraktore Integrated Energy. Ndërsa përsa i përket e-maileve të gjetura në postën elektronike, të cilat janë përfshirë në dosjen hetimore nga prokuroria e posaçme, avokati mbrojtës ka parashtruar argumentet se në 5 shkurt të vitit 2014 është shpallur emergjenca kombëtare për sa i përket menaxhimit të mbetjeve. Ndërkohë më vonë Bashkia e Elbasanit i ka dërguar një shkrim zyrtar Ministrisë së Mbrojtjes lidhur me problematikat e saj për menaxhimin e mbetjeve në atë zonë. Të gjitha komunikimet me email, të cilat figurojnë për Mirel Mërtirin, janë pas kësaj date dhe sipas tij në këtë formë nuk e implikojnë atë në asnjë influencë që mund të ketë pasur në vendimet e marra për sa i përket menaxhimit të mbetjeve në Bashkinë e Elbasanit. Gjithashtu avokati është shprehur se e gjithë procedura e ndjekur nga kjo shoqëri koncesionare ka qenë e miratuar nga Këshilli i Ministrave. Gjithashtu në emailet e gjetura në postën elektronike sipas avokatit në asnjë moment, në asnjë fjali nuk provohet se është kryer korrupsion aktiv nga ana e Mërtirit. Përkundrazi, në ato emaile ku përmendet shoqëria koncesionare Altec Energy thjesht është interesuar për funksionimin e përditshëm të kësaj shoqërie koncesionare për shkak se ortaku i vetëm i saj është bashkëjetuesja dhe nëna e dy fëmijëve të Mërtirit. Për sa i përket pretendimit të SPAK se diferenca mes dy preventiveve është në shumën prej 5 milion lekësh, avokati mbrojtës Klodian Skënderaj është shprehur se SPAK nuk ka marrë parasysh disa kosto të cilat kanë qenë të tepërta për shoqërinë koncesionare, duke filluar nga kostot nën kontraktore, kostot e mirëmbajtjes së landfillit, pagat e punonjësve dhe gjithashtu dhe kostot e interesave bankare, pasi nga kjo shoqëri, sikurse faktohet dhe nga dokumente zyrtare të paraqitura nga avokati Klodian Skënderaj, është marrë kredi bankare për të përballuar disa kosto shtesë që janë marrë dhe në asnjë moment nuk ka pasur fitim të parregullt. Gjithashtu, avokati mbrojtës solli dhe aktin e ekspertimit të inxhinierës eksperte të kontraktuar nga vetë prokuroria e posaçme, ku sipas tij në këtë akt bien poshtë disa nga pretendimet e prokurorisë së posaçme të paraqitura në dosjen e timore. Me qartë, Girolat, falenderoj për këto detaje, sigurisht do të mbetemi në pritje të përfundimit të seancës për të rilidhur sërish së bashku drejt për së drejt në breaking. Të nderuar teleshikues, pas koleges dhe raportimit të saj të Girolates, koleges të Top News, do rikthehemi tashmë në breaking, temperatura të larta tipike të stinës së verës, por me çfarë përballen qytetarët shqiptar. Skënder Brataj krijoi urgjencës kombëtare me mua tashmë në studio. Zoti Brataj, faleminderit, kënaqësi. Përshëndetje, faleminderit juve për ftesë. Për disa javë, zoti Brata, jemi përballur me temperaturat e larta, vlera e cilave të martën kulmoi në 43 gradë Celsius të paktën në kryeqytet, ndërsa ka qenë Kuçova në termometri ku ka shënuar 51 gradë Celsius rastet e urgjencës përgjatë këtyre ditëve. Po, sigurisht që temperaturat e larta shkaktojnë probleme të shumta, shkaktojnë rritje të numrit të kërkesave për ndihmë dhe shkaktojnë sigurisht edhe sëmundshmëri, jo vetëm për personat e smurt, por dhe për personat normal, në qoftë se ekspozohen shumë në të këto temperatura ose në dijet gjatë saj periude. Ka pas një rritje të numrit të kërkesave për ndihmë, por sidomos ato që janë të lidhura me të nxehtit, siç janë ato gjendjet neurologjike, rënjet e presionit,
humbja koshencës, gjendje lipotimike, presioni ullët, dehidratim, janë disa nga komplikimet që shkaktojnë temperaturat e larta. Sigurisht që në zonat e brëndshme të vendit është ka një diferencë midis Bregdetit dhe qytetet e të brëndshme, kështu që nuk është çudi ajo që ndodhi në Kuçovë, Berat apo në një qytet tjetër brenda. Për këtë arsye dhe Ministria e Shëndetësisë që kujtohet me ekipet e vise pikërisht në qytetin e Beratit përsaktoi një nga stacionet ku duhej dije që temperatura ishte më lartë, Shkodra, Durrësi, Tirana, sidomos edhe vetë Tirana ka një diferencë me Bregdetin. Edhe numri i popullsisë kuptohet që është shumë i madh në Tiranë sesa në qytete të tjera, edhe pse është moment pushimesh dhe popullsia pothuajse spostohet drejt zonave bregdetare. Kështu që gjitha këto quan këto kërkesa ose për këto arsye ishte rreth 20-25% më shumë në gjatë kësaj jave për këto probleme shëndetësore të cilat përmenda pak më parë. Zoti Prataj, grup mosha e cila preket më së shumti nga këto temperaturat e larta dhe ajo e cila ka kërkuar më shumë ndihmë nga mjekët e urgjencës për gjatë këtyre javëve. Po, sigurisht jemi mësuar që të caktojmë disa fasha, por realisht i nxehti u bëndëm të gjithve. Edhe ato që janë adult të shëndetshëm, në qoftë se egzagjerohet me qëndrimin e temperaturat larta, ose në diell, ose edhe ato që janë detyruar të punojnë në ambjente të jashme, duhet të reduktojnë orët e pikut. Por sigurisht që kryesisht janë fëmijët e vegjël dhe moshat e treta, ato që janë më të prekshme, por mbi të gjitha dhe moshat e treta, ose edhe jo moshat e treta, po personën me patologji të ndryshme, kardiorespiratore, të cilat janë në ndikimin e medikamenteve që ndikojnë shumë në mekanizmat termoregullimit, pa të regullimit të temperaturës brendshme të organizmit. Kështu që të gjitha këto tre fasha janë më të rrezikuarat nga të tjerat, por këto ekstreme temperature sigurisht janë për të gjithë të dëmshme, jo vetëm të nxehtit, por dhe goditja nga dielli. Janë dy fenomene të ndryshme, por që pak a shumë shkaktojnë të njëjtën sintomatologji, ndërsa ekspozimi në diell na shkakton edhe djegjet që janë tipike të plazhit të kësaj periudhe, nga grada e parë, grada e dytë ose deri tek grada e tretë, që fatmirësisht është shumë më e rrallë se sa rastet e tjera, sepse kuptohet që është dhimbja ajo detyron të largohesh pastaj edhe nga ekspozimi i diellit. Nëse gabimi më i madh që bëhet kryesisht është në ato persona që kanë një djegje të shkallës parë ose të shtesës parë dhe dytë të lëkurës, të cilët mbas një ditë ose dysh mendojnë se u shëruan dhe dalin përsëri në diell, dje e cila shkakton djegje përsëri. Përqendruar pak momente tek qytetarët e cilët në këtë orë të pikut të diellit vijojnë të qëndrojnë në zonat bregdetare sigurisht për të shijuar pushimet e tyre. Cili do të ishte apeli juaj për pikërisht për këta persona, sepse përgjatë këtyre ditëve zoti Brataj ka pasur raste kur persona të cilët sapo kanë rënë në kontakt me ujin kanë ndëruar jetë, jo më larg se 2 ditë më parë 20 vjeçar në Velipoj kanë ndëruar jetë pas kontaktit me ujin. Ajo që ndodh zakonisht, me sa mora vesh, më duket se personi në fjalë ka qenë shtruar në spital para se të shkonte, por mekanizmat, si çdo makinë, edhe ne jemi një makinë e përsosur, që kemi mekanizmat tonë të rekuperimit dhe të përshtatshmërisë. Sa më shumë rritet mosha, aq më shumë ndryshojnë edhe këto mekanizma, të cilat janë reduktimi i fiziologjik i përshtatshmërisë, reduktimi i rezervave që ne kemi në dispozicion dhe ndikimi i medikamenteve në ato mekanizma, që nga fluksi i gjakut, që nga frekuenca kardiake, që nga frekuenca respiratore, që nga kushtet në cilat gjendet lëkura jonë, sepse edhe nëpërmjet lëkurës ne kryejmë një nëpërmjet djersitjes një eliminim të nxehtësisë. Kështu që qoftë se gjendesh me rroba të ngushta, me rroba të trasha, me rroba të zeza, të cilat nuk e lejojnë lëkurën të bëjë transpiracionin e saj, sigurisht që është një mekanizëm që ti e bllokon. Qoftë ne marrim medikamente për të kontrolluar presionin, duke kontrolluar frekuencën kardiake, sigurisht që nga ana fiziologjike nuk mund të rritet fluksi i gjakut sepse e ke bllokuar nëpërmjet medikamenteve. Temperatura, nëse futesh në ujë që ka 20 gradë dhe përjashta është 40, sigurisht që organizmi nëpërmjet termoregullimit, që ne kemi qendrën tonë termoregullimit hipotermike në tru, e cila ka për detyrë të ruajë temperaturën e organizmit 36.5 gradë, pavarësisht se çfarë ndodh jashtë. Ky është kushti endogjen i organizmit. Kur temperatura është e lartë, organizmi prodhon energji dhe ka vështirësi ta eliminojë. Kur temperatura është e ullët, organizmi prodhon energji dhe ne vishemi të rrash që të kursejmë humbjen e energjisë. Pra, kontakti me ujin, sigurisht një diferencë e tillë, të krijon probleme në kuptimin që
kemi vazo dilatim dhe vazo konstruksion. Vazo dilatim do të zgjerimi në vedjaku nga të zetit. Kur ti shkon në ujë, ato kontraktohen. Por mekanizmi do kohën e vetë. Pra, në momentin që futesh në ujë, mund të ndodhë një sindrom vagovagale, që e më ne, ose ndalimi i vërmëndarisë e nervit vagi, cili nervon organit e brëndshme dhe me disë tyre edhe zemrën. Pra, nuk i dërgon më impulse. Si mund të ujë, ndodhë një arrest për pak sekonda, por kur ndodhesh në ujë dhe po ndodhesh thellësi, sigurisht që humbet koshenca, humbet reflekset. Sigurisht që është një gjë fiziologjike, nuk shpatologjike. Ndërsa në rastet e sëmundjeve kardiovaskulare me gjithë këto probleme që thash, dhe mbi të gjitha që kryesorja në këto temperatura, në këto ekspozime, është dehidratimi dhe hemokoncentrimi, ose përqëndrimi i gjakut. Përqëndrimi i gjakut shkakton trombet. Vazokonstriksioni nga ato të shkakton ngushtimin e nervit gjakut dhe sigurisht mund të të krijojë edhe probleme të infarktit cerebral, të infarktit të miokardit apo të tromboembolisë pulmonare, që janë nga sëmundjet më vdekjeprurse dhe të menjëhershme. Cilat janë këshillat që do t'i jepni gjithë atyre personave të cilët vuajnë nga këto sëmundje vdekjeprurse dhe që këshillat të cilat duhet ndjekur për të mos pasur këto pasoja fatale? Po, sigurisht që është eliminimi i orëve të pikut, 11:06, që e themi gjithmonë. Sigurisht është që edhe në ambientet ku ne rrim të jenë të ventiluara, sidomos në orët më të freskëta, mëngjesit e darka. Sigurisht që nëse kemi dispozicionin e kondicionuar ta përdorim, por jo duhet të ruajmë temperaturën 24-26 gradë. Sigurisht që nëse shtëpia është ekspozuar nga ana e diellit, duhet të mbrohet nëpërmjet ose taparelave, serandave, ose nëpërmjet perdeve të errta dhe mund ne të qëndrojmë në dhomën që është më pak e ekspozuar nga dielli që ka një diferencë temperature. Veshja duhet jetë me rroba të gjëra të qelta. Zvëndësimi i likideve shumë i rëndësishëm, dhe sidomos ju e përmendët më parë që kush janë moshat më në risk? Më në risk janë fëmijët dhe të moshuarit, sepse nuk janë të ndërgjeshëm shumë herë, fëmija po se po i vogli, ndërsa në moshat e treta ke dhe shumë probleme neurologjike, demenca, persona në jo autosuficient të cilët ndiqen nga dikush. Dhe ai dikush që ndjek familjari, apo shërbime sociale, apo mjeku, apo infermieri, apo kushdo qoftë, sigurisht që duhet të jenë të sigur që a e ka marrë sasinë e ujit që duhet marrë në një ditë një person i tillë. Sepse me kalimin e moshës ullet stimuli i etjes, i pirjes së ujit. Por fakti i eliminimit e energjisë në përmjet djersitjes dhe lëkurës e bën edhe personi që nuk bën aktivitet fizik sepse është temperatura lartë. Dhe në qofë se nuk zvëndësohet, sigurisht do të këtë problemet të atyre i thamë e u koncentrimit, dhe ulljes presionit, e këshu me radhë. Kështu që këto janë disa nga këshillat. Ushqimi i lehtë në këtë moment, i shpesht po i lehtë, pijet e ndryshme si që thash, ruajtja nga ushqimet e konservuara, sidomos ato që kanë bëjmë me bulmetin, me mishin, sepse janë ambjente tipike të shumëzimit, të proliferimit të mikrobeve, të stinës, të cilat në këtë periudhë, duke qenë në të nxehtë, janë shumë të favorshme kushtet për të ushtuar ato dhe për të prodhuar edhe toksina, gjithë cilat pasaj shkaktojnë dëmtimet gastrointestinale, duke filluar nga diarreja, nga të vjellat. Diarreja është armiku kryesor i humbjes elektrolitëve dhe i likideve me tepritë. Kështu që të gjitha këto janë faktorë që duhet t'i eliminojmë, duhet t'i kemi parasysh këto këshilla dhe të konsultojmë me mjekun për sa i përket terapive që këta persona marrin për sa i përket presionit lartë, diabeti, me qëllim që të jenë të kontrolluara parametrat jetësor, mos të bijnë në normë dhe të kemi pasojat të tjera ose komplikacione të tjera. Zoti Brataj, me gjithçka që ju referuat gjatë fjalës suaj, sa e rëndësishme është që gjatë kësaj periudhe të kemi kontakt të vazhdueshëm me mjekun e familjes. Ajo që është artikuluar shpesh, jo vetëm gjatë kohës së pandemisë së COVID-19, por edhe tani më nga ana e Ministres së Shëndetësisë zonjës Ogerta Manastirliu. Sigurisht që ajo është një mënyrë veprimi që duhet të jetë gjatë gjithë vitit. Jo vetëm kur jemi smurë. Parandalimi ka të bëjë me atë që kontrollohu kur je mirë, sepse ajo të garanton që të qëndrosh mirë. Por, sigurisht që me kalimin e moshës, moshat më në risk, mbi 50 vjeç, ku sot fatkeqësisht sindroma metabolike, që është sindroma mirëqenies, nuk është e varfëris, ku obeziteti, hipertensioni dhe diabeti përbëjnë sindroma metabolike, që është, të themi, sëmundja e shekullit. Të treja këto sëmundje që bëjnë këtë sindrom janë rreziku kryesor i infarktit të miokardit apo të infarktit cerebral. Kështu që qoftë në përmjet trombozës dhe qoftë në përmjet hemoragjisë,
cerebrale. Kështu që kontrolli, sa herë që ke një simptom, ose një rutinë, një check-up zakonshëm, qoftë një herë në vit, ose një 6 muaj, si pas moshës që ne kemi, sigurisht që na garanton që të ruajmë parametrat e gjakut në ato nivele të cilat lejon fiziologia. Ndryshe, duhet përdorësh medikamentet e përshtatshme, por sigurisht që janë gjëra që këshillon nga specialisti. Ne për çdo gjë i drejtojmë një specialisti, kështu që për shëndetin sigurisht që është mjeku i familjes i cili në qoftë se evidenton një diçka të re, sigurisht që të këshillon ose nëpërmjet ekzaminimeve laboratorike, ose nëpërmjet një elektrokardiograme, ose nëpërmjet një specialisti, të arrijë në detaj të zbuloj që ka një smundshmëri të re këtu, që mos të gjendemi papritur me një tumor, me një infart, me një hipertension të patrajtuar. Shumë persona kur më pyesin që doktor, kshu kam shumë dhimbje koke. A e ke marrë ndonjë presionin? 99% e personave me dhimbje koke që i fillon mbas moshës 45-50 vjeç ka presionin e lartë. Por kush e di prej sa kohë është ka derisa i ka arrit në atë nivel që shkakton atë dhimbje koke? Dhe ajo hipertension, sigurisht që çfarë shkakton? Shkakton zjerin të zemrës, shkakton largim të valvulave, që sigurisht me kalimin e kohës pastaj të krijojnë probleme të insuficiencës ventrikulare, kështu më radh. Për çfarë? Për një ilaç, një beta blokan, një kalçantagonist apo një antiaritmik, s'marr unë ilaç se jam miri. Atëherë mbaj zemrën e zmadhuar që s'ke ç'ti bësh më. Pra këto janë kushtet, këshillat të cilat ne duhet të kemi parasysh për veten tonë. Edhe për kë kemi në familje, për kë kemi rreth nesh dhe sigurisht edhe institucionet ose edhe vetë mjeku familjes duhet të jetë promotor i pacientëve të vetë që ka shëndetin e tyre në dorë, edhe t'i propozoj, edhe t'i krijoj mundësinë e kontrolleve, apo dhe të këshillimit për siç është fjala sot që po flasim për si mund të ruajmë shëndetin tonë, sepse themi gjithmonë që parandalimi është më mirë se kurimi. Se po më rritëm dërë të kurimi, kemi një smundje që do të kemi gjithmonë. Zoti Prataj, duke qenë se unë e përmenda pak më sipër pandeminë e COVID-19, sot që flasin kanë kaluar tashmë disa vite. Por në rastet e urgjencës që shfaqen tek ju dhe tek mjekët e tjerë që ushtrojnë profesionin e tyre tek urgjenca kombëtare, sa raste të tilla? A ka më raste të tilla që paraqiten pikërisht me simptomat e COVID-19? A vijon COVID-19 atë jetë ende në mesin tonë? Me thënë të drejtën, një diagnostikim të midfield të COVID-it në këto moment nuk ka, sepse thamë që shenjat e COVID-it janë shumë djashme, qoftë me virozat destinës, qoftë me gripin që kaloi, dhe fatmirësisht nuk ka një sindomatologi ose një fatalitet të tillë. Pikrisht dje po shikoja një studim të kolegëve italian lidhur me pasojat e COVID-it, që duket që janë përmirësuar shumë kohët e fundit, biles për përgatisja një material që ndofta në ditë që vinë do të publikoj, ku të regonë fatmirësisht që edhe ato pasoja long COVID që u shfaqen me njerën në 2020-2021, duket si kur rekuperohen për thuaj se 100% dhe shumë prej tyre kalojnë edhe pa nevojnë e mjekimit. Thjesht një kontrol i parametrave. Kështu që këto janë mund të jenë prezent, por nuk janë të rëndësishme në këtë moment, sepse u imunizuam në një mënyrë apo një tjetër, qoftë nëpërmjet imunizimit natyral, e kaluam smundjen dhe mund ta kemi kaluar edhe disa herë, edhe nëpërmjet vaksinimit, gjë që ishte thënë që në fillim që kur imunizimi i popullsisë në gjithë botën të arrijë atë përqindje të lartë 89%, sigurisht që nuk është më problem ajo smundje sepse është e kontrollueshme, siç ka ndodhur me gjitha viruset në të kaluarën. Zoti Prataj, do të kaloj stina e verës, ashtu si kurse çdo vit, do të vijë edhe stina e vjeshtës se më pas a ju e dimri. Sa sugjeroni ju të gjithë qytetarë shqiptarë, të cilët do të përbalemi edhe me virozat dhe me griprat e stinës së dimrit, që të meren dhe të gjithë të vaksinohen me vaksinat kundër gripit? Sa e rëndësishme është dhe kur duhet të bërë? Është shumë e rëndësishme, sidomos për moshat e treta, sidomos për personat me patologji, aq më shumë ata që janë me pluripatologji, me disa smundje e së bashku, periudha është gjithmonë fillon në tetor në dorë, është e rëndësishme se çdo virus ose çdo agjent i huaj që hyn në organizëm dëmton diçka. Kryesisht dëmtojnë mukozat e rrugëve të sipërme të frymarrjes, të cilat çojnë edhe në infeksione pastaj më vonë. Kështu që për një arsye është dhe tjetër, por personat me këto mosha, personat me një imunitet të kompromentuar, personat me terapi për
tumorit ose për sëmundje degenerative të cilat kanë të bëjnë me uljet e imunitetit, janë të parë që duhet vaksinohen. Sigurisht personeli mjekësor, sepse veç faktit që mbrohet për vetë është dhe burim transmetimi. Dhe kemi mijëra njerëz që punojnë në ambientet spitalore, që në shëndetësore, apo në institucionet e tjera. Kështu që është e këshillueshme që të bëhet vaksina, sepse si gjithmonë, ne e pamë të vit që gripi ishte më i fortë se sa Covidi, se kishte 2 vjet që nuk ishte paraqitur për arsye se dominon të Covidi. Këtë vit, sigurisht që viti që vjen do tjetë, ma do mëndja, më i butë për arsye se është nga një vit në tjetrit. Dhe gjithmonë, vaksinat kur bëhen me virusin e fundit, ose variantin e virusit fundit që ka kaluar në këtë vit. Kështu që është e këshillueshme dhe vaksinat kanë mbi 100 vjet që kanë demonstruar efikasitetin e tyre në shumë sëmundje që ishin shfarosëse, sot kemi harruar emrin e tyre. Por, fatmirësisht, edhe këto sëmundje janë sëmundje që trajtojnë nëpërmjet vaksinimit, biles ka shumë vaksina sot që janë fakultative, pra që nuk janë detyrueshme, siç është gripi, po dhe ato të pneumokokut, apo ato të hepatitit, e kështu me radhë, që dikur ishte tabu, sepse do më shkaktoj sëmundjen, sepse do më ndërhyjë tek ADN-ja, sepse do më shkaktoj probleme të tjera që shkenca fatmirësisht ka vërtetuar të kundërtën. Pra, unë do t'i këshilloja që të vaksinoheshin në atë periudhë, thof fasha që thash. Zoti Barataj, po përfitoj që ju kam këtu në studio për t'ju dhënë, për t'i dhënë një përgjigje të gjitha medjave dhe të cilat kanë marrë denoncime kryesisht mediat online se i takon pjesës qytetarëve të cilët kanë vuajnë pasojat e një aksidenti, ndodhe në rrugë, apo qytetarëve të cilët në plazhe, ajo që folëm së bashku, pak më sipër që pas kontaktit me ujin janë ndjerë keq, mungesa e autoambulancave për të mbërritur dhe për të dhënë ndihmën e parë. Në kë rast të flitet, sepse në këtë periudhë, nga 15 qershori, janë aktivizuar 30 qendra shëndetësore verore, që janë shpërndarë në gjithë Shqipërinë, disa janë dhe brënda qyteteve, si që është Durrësi, Vlora, dhe ato që janë në zonat turistike, ku gjatë vitit ka një numër të vogël popullësie, gjatë cila nuk mund të ambuloshin gjatë gjithë ditë, sepse nuk ka banorë. Ndërsa, në këtë periudhë janë 30 qendra shëndetësore. Ato qendra shëndetësore që janë largë spitaleve, si që është kryesisht jugu dhe veriu i Shqipërisë, janë quar 18 ambulanca që janë pranë stacioneve të plazhit. Ajo që ndodhë sot është fakti që në fillim ishte, si të thuash, një risi shumë e mirë që njerëzit e kuptuan, por filluan të kuptonin edhe pak si një detyrim, që në hotelin ku shkojnë, për një temperaturë, për një diarre, apo për të vjella, duhet shkojnë. Qendra shëndetësore është si që është qendra shëndetësore në gjithë Shqipërinë. Pra në qofë se ke një problem, shkote qendra shëndetësore. Pra edhe kush ka hotelet, nuk mund të bëjë figurën e mirë duke abuzuar mbi të tjerë, sepse urgjenca është për rastet ku rrezikohet jeta, nuk është asistencë. Pra në qofë se janë rastet të asistencës, ku ka nevojë për një vizitë mjekësore, ose për një rehidratim, ose i kanë qendra shëndetësore të kompletuara. Mos të harrojmë që kemi dhe një rritje të aksidenteve në këtë periudhë, të cilat autoambulancat kryesisht kemi vënë ato zona për çfarë, sepse infrastruktura të mbrish nga një qytet deri në jug është shumë e vështirë. Janë rrugë të vetme, kështu që i kemi lënë aty të jenë në dispozicion më njëherë. Numri më i madh i banorëve, numri më i madh i mjeteve janë ato, dhe numri më i madh të themi edhe i konsumit të alkoolit apo të substancave është në ato zona. Pra kemi një kërkesë shumë të madhe. Dhe për këta arsye i kemi quar atje. Dhe mos të harrojmë që, nëse themi kanë kaluar 3-4 milion njerëz, turistë të huaj, plus popullsia jonë, sigurisht edhe ne t'i përshtatemi ose të ofrojmë me njëherë kapacitetet materiale, aparaturat dhe burimet njerëzore, sigurisht që në këtë moment, biles shumë herë blokojmë edhe pushimet dhe për vetë stafin tonë. Por vajtëm nga 2020-a deri tani, edhe njerëzit, edhe vetë profesionistës ka nevoj që të pushojnë. Kështu që unë nuk e dikujt i referohen për kërkesa, por në qofë se janë kërkesa, se ka fëmija temperaturë, se ka të vjela, se ka një dhimbje, se janë gjera kronike ose asistence që mund të shkojnë pranë këtyre që në shëndetësore që thashë. Ndërsa për urgjensë, pa tjetër që nuk diskutohet që do të shkojë ekipi, që do të shkojë një mjetë, që ne kemi dispozicion në atë moment në atë vënd. Në qofë se është i zënë mjeti në atë vënd, do të shkoj mjeti gjitë, sepse
Qendra Kombëtare e Gjendjes Mjekësore funksionon bizonale, nuk ka kompetenca territoriale si që ishte dikur, që kjo bashki e kishte deri këtu kufirin dhe në qofë se ndodhte një diçka në gjitë me kufirin asaj, nuk shkonte sepse i përkëtit bashkis tjetër. Në qofë se bashkia tjetër kishte të zënë mjetin, i binde që të binde, të priste qytetarit, mbaron dhe njëra emision pasaj të vinte. Urgjenca nuk funksionon kështu, funksionon me këto dhe sigurisht që ne një filtr të këtyre lloj sëmundjeve e bëjmë nëpërmjet personelit mjekësor që është qendra e koordinimit që ka nuk është se e bëj çfarë mendoj unë, por ka një aplikacion në një sistem të integruar ku e parashikon kodin e përkeqësimit të sëmundjes dhe ku parashikon edhe kush ekip do të shkojë ose ky qytetar mund të shkojë edhe vetë pranë një institucioni shëndetësor. Për ta mbytur bisedën së bashku dhe për t'ju lënë të lirë, zoti Brataj, dua t'ju edhe një apel të fundit për të gjithë ata qytetarë dhe këshillat që duhet të ndjekim pikërisht për përballimin e kësaj stine vere mjaft të nxehtë. Atëre, respektimi i rregullave të arta i tham pak më parë se kush janë ato. Përsa i përket personave që pjesa më e madhe në këtë moment janë në breakdate, eliminojini ato orët e pikut, hani drekën me qetësi dhe pushoni në strukturat ose edhe në banesë. Ato 2-3 orët e drekës. Kur hani, mos hyni në det, ato pak të ngjysore, sidomos fëmijët. Mos e lërë fëmijën vetëm në det. Një minoren vetëm, jo e fëmija i vogël, jo se jo, po dhe një minoren nuk duhet të largohet vetëm. Edhe të rriturit, kur hynë të notojnë në thellësi, mos të shkoj vetëm, sepse, si thash, një sindrom vagovagale, një gjendje e keqe, kur je vetëm, ankthi është armiku kryesor i joni. Dhe sigurisht që kur ke dikë në krah, pra ti je shoqëruar, është më ndryshe sepse jo vetëm do të ndihmoj, po dhe do të njoftoj që të vinë ndihmë. Gjëra të tjera, për çfarë do lloj nevojës ndërcore merr një 247 do ta kesh një përgjigje, sepse shumë herë ne kemi nevojë për një sqarim, për një kthjellim të menjëhershëm që çfarë të bëj, sesa për një ambulancë të vrapoj të më vijë aty të më thotë se çfarë. Kështu që personat me patologji në këtë moment, me këto diferencë temperaturash, të shfrytëzojnë mëngjesin dhe darkën dhe jo orët e pikut, sepse ndëtja në çadër, në një temperaturë mbi 30 gradë, është armiku kryesor i mekanizmeve kompensator të organizmit. Dhe ti, si moshe tretë, ose si person që merë terapi, e ke blokuar ti, ke ndikuar ti këto mekanizma, plus vijen dhe enzeta, dhe të përkejson gjendjen dhe të rrezikon jetën. Kështu që ushqimin e tham, që si duhet projmë, lëngjet pa tjetër që duhet i përdorim në gjitha moshat, dhe sigur të gëzojmë dhe jetën, të bëjmë pushime të mbara, të bëjmë ato gjiret e darkës dhe të mëngjesit, pak aktivitet në orët e përshtatshme, pa tjetër që ato mund të bëjmë me kënaqësi. Zoti Brataj, faleminderit. Faleminderit për intervistën ditën e sotme. Faleminderit juve. Të nderuar televizionistë, një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak. Çfarë po ndodh në kepin e VIP-ave? Gjithçka do ta nxjerr sot Livia Brunga. Livia, të përshëndes. Deniza, mirë se gjeta. Livia, që nga era e fundit që kemi qenë së bashku në këtë studio, nuk e folur shumë lidhëm atë çfarë ka ndodhur apo do të ndodhë në kepin e VIP-ave. Ama sot i duam të gjitha surprizat. Për të pasur gjithçka që ka ndodhur e kemi parë, por çfarë do të ndodhë? Po çfarë do të ndodhë, edhe sot nuk mund ta them kur i vjen fundi. Do ta shihni kepin. Do ta shohim patjetër, por disa surprizat vogla i duam. Surprizat vogla tash. Unë surpriza faktikisht nga episodi që ka me ardhë të dielë ka surpriza nga ana jeme. Aha. Keni me pa. Po tash specifike nuk po jo tham, jo. Kur flasim Livia për surpriza. Normal që ka pak intriga dashurie, ta gjana. Ja, aty më qëndro. Pikërisht tek dashuria. Çfarë do të ndodh me dashurinë brenda kepit të VIP-ave? Flas për Livia. Për Livjen, tash Livia është mes dy zjarve. Këtë gjë e keni pasë. Aha. Ka dalë. Por këtë do zgjedhi Livia. Por e, po të shikë, nuk thohet. Këtë nuk mund të thëmë pikisht. Për të parë dhe për të gozhduar, për të gozhduar akoma më shumë edhe publikun, për këtë të djela, aty kur do tjetë edhe puntata e radhës e kepit VIP-ave. Që ditërish publikun nuk është nda, dyshe, ka veç një
Ka shku veç ke një anë, kështu që më duket se pak a shumë e kanë gjetë. Po më shiko, Livia, me qënë se nuk duhet të zhvullojmë surprizat, të pak të në ato dy zjarët, mund të themi vetëm shkojnë e parë të emrit se ku anon Livia? Shkrimin, jo, se janë, nuk janë, në kanë të njajti, kështu që me thonë me shkrimin e parë nuk kuptu. Ok, Livia, në momentin e parë që kemi qenë në këtë studio së bashku, kemi folur edhe për një ndër emrat më të dashur për publikun sot, që është edhe moderatorja e këtij emisioni, që është Chiara Tito, ish banore Big Brother Albania BIP 2. Kemi folur për dashurinë, atë dashuri që ti nuk po përpiqesh, nuk preferon të na zbulosh sot, paktën sa i takon Livia, por po pse më kemi... mungon prap shumë. Po ja që dua të dim pra, ka kuriozitet publiku të di çfarë do ndodh, sepse kemi parë gjatë puntatave të kaluara, përpara se të kalojmë tek pyetja që kisha për Chiarën, kemi parë një case të lënduar. Kemi parë një jorë e cila në fakt ka pasur momente zhgënjimi, momente në bisedat e saj me Ronaldo, një Ronaldo i cili vijon të mbetet protagonist brenda të kepit të VIP-ave. Po. Po. Kesin e keni pa, ka me të, dhe me thanë, unë kam kënë nëllik shtu. Ardi kesi ke loma jonë, dhe krisjat natë, bari shëqëni, dhe me thanë, me vajzën e ri nga Kosova, dhe kesi nuk e përbaloj shumë mirë këtë gjatë. Se ishim të gjithë kënë njëta lomë, shë që pa u do skena, që ju duke në pa respekt po thojmë, edhe nuk e përpëqim këtë reagim nga ana kesin, nuk e përjetoj shumë mirë, qau dhe vajzë dhe Erisa, lam shimal, Kristi shtovë si gjithmonë. Bërë edhe një tjetër bom brënda kepit të VIP-ave kësa radhe, ndryshe nga shtëpia e Big Brother. Ndërko, kemi parë dhe një jorë... Me diferencë, po. Kemi parë dhe një jorë, e cila kësa radhe, të paktën nga jo qëfarë kemi ledzuar në portale, në bisedin e saj me Ronaldo, ka zbuluar një pjesë të mesajëve të shkëmbyra me Kristi. Po, faktikisht, unë do të thëmë vërtetën, nga që unë nuk kam kënë prezente, kur Ronaldo me Jorin kanë fole, kam pa dhe unë nga ekrani atë skenë, që nuk di shumë për këtë ngjarje, dhe nuk i kam hi shumë thellë, kam hitë shumë e quditën, po që normal se besoj se mas bigut janë takutan, kanë fole, kanë pas mundësin, mu njofë pak ma shumë, se kur jebë menke bigu, pak limite do t'i keshë, normal, edhe aty, aq liru pak. Kristin, unë do të thëmë një qka për Kristin, unë, nuk e di, është personazh shumë i veçantë Kristi, por jashtë kamerave është një djalë komplet i ndryshëm, dhe me thënë humor. A, është më i mirë, jashtë kamerave është më i mirë? Dhe me thënë, nuk ka limite. Në kamera është një djalë pak më i matur, normalisht se... Por jashtë kamerave është pa kontrol njerës, është super djallë, nuk kam qëmë respekt për Kristin. Kështë që e besoj këtë pjesë që mund t'i këtë thanë e gjama shumë i orit. Ndërko, duat të pyes Livia se i takon atyre thashe themeve të cilat vijojnë sërish të kene qëndër të tyre një ndër qiftet më të famshme të show bizit, një ndër qiftet më të përfolua si që është Luiz Eli dhe Chiara Tito. Pyetja, janë apo nuk janë më bashkë? Të shi, unë thamë vërtetën, unë nuk kam komunikim me Chiara, në sensin që nuk dëgjohemi, po që janë bashkë, po dhere dhe kanga e re, unë kam shok produktorin e kangës, kështu që ishtë në studio para pak ditës të marrë me këtë gjakë, kështu që Chiara, bashkë janë. Bashkë janë, ndërko, vion tjetë po... E pa mbranë posin. Vion tjetë po e aqës zjarë, sa që ishte brënda shtëpisë Big Brother i dashuria me të styre? Po, unë besë pa pëse po... A se keni dhe rikju kanga që për del? Po, e kemë dëgjuar këngën po. Por neve duam më te për ato prapaskenat të kepi i VIP-ave. Ja, prapaskenat të shi unë atë dy. Unë e kam pa, se që kam pa. Po, një qift, më duk shumë me shumë frym. Unë për që a shopin sute mija, për që a ndijin sute mija, ka shumë dashurin. Kështu që unë vazhdoj me atë mendim. Ka dashurin, janë bashkë dhe... E qarë që? Në gjerin i Baby Luiz. Faleminderit Livia, faleminderit ditën e diellë, sigurisht të gëzuar për para ekranit të Top Channel për të ndjekur puntatën e radhës së kepit të VIP-ave, për të parë ato surpriza që nuk i the sot këto. Unë, po i kise po më thëtë me Vlani, Faleminderit Livia, faleminderit ja ku doli surpriza, faleminderit ishte shumë kënaqësi. Me Livian, me Vlanin, Chiarën dhe Luisin do të ambyllim sot Breaking, ndërkohë nesër në orën 10 sërish së bashku.